Roma, lezër edhe motra shqiptarë ku do që jeni, i madhi Zot ju begatoft, ju, familjet e juaja dhe gjitha të njerës që i keni edhe i doni me zemër dhe juaja. Jemi sonte live në emisioni Shqiptarët për Shqiptarët në ABC Albania, në rjetët tona sociale në të shtatën në Kosovë, edhe ku do në rjetët sociale si dritit të nejdës, ju mund në ndishtni drejt për drejt. Në fakt, bisedojmë gjithmonë me stafin e afërt, me bashkëpunëtorët, me njerëzit që janë bashkë me ne çdo javë, çdo ditë, çdo muaj, çdo vit, që ja dim Zotit për shumë faleminderit një gjë. Njeriu është njeri. Brenda qenies tij ekziston e mira edhe e keqja. Lufta që ne bëjmë, ato që duan marrin rrugën e të mirës, e luftojnë të keqen brenda tyre dhe e zmadhojnë dhe japin progres asaj që është e mirë në shpirtin dhe në zemrën e tyre, në qenien e tyre. Ka disa njerëz që e harrojnë të mirën edhe japin prioritet asaj që është e keqe. Neve jemi futur në një situatë, në një det të madh pa bregdet të bamirësisë, i cili na mundson që duam apo s'duam, nuk mundemi të shmangemi më nga ajo që çdo ditë dhe çdo javë ne jemi detyruar të bëjmë vepra që janë të mira. Të jemi afër jetimit, afër të varfrit, afër atij që është i smur dhe lëngon në shtratin e spitalit dhe afër atyre që kanë nevojë. Kjo është një gjë që faleminderit Zot e themi që të gjithë, sepse njeriu do jetojë në këtë botë, do t'i kalojë ditët e tij. Por se si do t'i kalojë, ai bën zgjedhjen e vet. Neve patëm një qëllim të mirë dhe Zoti fuqishëm na futi në atë që quhet bamirësi dhe ne edhe sonte, siç do të shikoni, do të shërohen smur apo që janë shëruar gjatë tyre ditëve, edhe do të lumturohet ai që është jetim, Zoti i begatoft bamirësi. Si çdo mbrëmje, kam kënaqësinë e madhe që rrugtojmë, po mund të themi të dukshmi të këtij rrugtimi se ka shumë, apo jo si Arvani i bamirësisë është i jashtëzakonshëm, por pjesa më e dukshme e Neda jemi ne. Po, mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Ne shfaqemi gjithmonë. Në fakt, kemi një mision të vështirë se të përcjellësh punën e një stafi të madh që nuk duket, nuk është shumë e lehtë, sepse duhet ta bësh mirë, aq më tepër kur bie fjala për bamirësi dhe për vepra të vërteta, apo jo? Ka nga ata që kanë dyshime nëse duhet përcjell vepra mirë apo jo, visin këtë pikë shumë drastike dhe më thotë pse përmend, unë prapë kam qeft, i bi murit me kokë. Realisht, e ka të cegë edhe herë tjera visi, thotë janë të mbushura lajmet me veprat pa dëshirushme, me aksidente, me vrasje, me dhunë, etjerë. Tashi, duhet të ngjenë njerëzit një liman prehje, ku të shohin që bën edhe veprat mira. Dhe më thanë, bota nuk është mbytur në zulum, bota së është mbytur vetëm të e keqja, nuk është gjytë të e keqja. Dhe më thanë, ka dhe maja icebergu në cilat mund të referohemi dhe mund të shkojmë të ankurojmë atë varkën e bamirësisë. Këtë shqiptarët për bënë me shumë sukses. Unë i them Sidit, se Sidi erë pasere e përmënd, por unë jam i desë që kur përmëndit diçka, duhet tjetë edhe e lakuar. Po ne shikojmë që shumica e njerëzve e mirë presin. Ilës edhe tani që po mendojmë që deri kur do të vazhdoj këtë sezon, gjithë njerëzit që bashkëbisedojmë edhe këshilojmë, në thonjë njerëzit e presin me shumë dashuri, ato që e shikojnë. Edhe ato që nuk mund të shikojnë live, e shikojnë gjatë javës, po ato që nuk e shikojnë dot emisionin e plot, shikojnë raset e shkëputura, shpia kur dhurohet për jetimin, i smuri kur shërohet e më radhë. Pra, kemi parë që e përgjithshmi atyre që e ndjekin emisionin, e shikojnë me dashuri, kënaqen për veprat e mira që bëhen dhe nuk kanë parëgjykim. Dhe unë prandaj i them Sidit që duke mos qenë fakt që njerëzit thojnë pse i bëni publike dhe ne kemi treguar që një pjesë jo e vogël bëhen dhe nuk tregohen. Po. Neve një pjesë e tregojmë për të dhënë sinjal për veten tonë, por edhe për ato që na ndjekin që dhurimet që bëhen përkthehen në këto vepra të mira që i bëjmë së bashku. Po, në fakt, mua nuk më rri goja dhe nuk mund të rri pa përmendur Thumanën. Se ne, në fakt, të shumën e kaluar nuk kemi qenë në transmetim të drejt për drejt në studio, por është një arsye shumë e fortë tek veprat e mira dhe të mëdha që shqiptarët bëjnë për njëri tjetrin
nga ato vepra që duhen lakuar. Nuk mund të kalojnë në indiferencë. Ja, është e dukshme gjithë kjo vepër e mrekullueshme që shqiptarët bën për shqiptarët. Por duhet theksoj që kjo vepër është vepër e shqiptarëve, nuk është vepra jonë. Sepse në qovë se brezat për para nesh, pra familia e më radhë, brezat më për para do të në këshin lënë neve pasuri, dhe ne do të ishim nga ato që e nëzirëshim nga e jona, atëherë do të në quaj neve i 100%. Por, kjo është kontribut i shumë shqiptarëve. Neve vetëm në dha Zoti fatin, apo jo Osit, që ne u bëm së bashku një trampolin për të bërë thumana, për nuk është vetëm thumana, do desha të ndaj me gjitha ato që në ndjekin, lezër dhe motra të ndëruara, që thumana është projekti më i madh i rindërtimit. Pra, tërmeti bëri dëmin e vetë, ne kemi pjesën tonë të rindërtimit. Thumana është, si mund themi, pjesa më e madhe e rindërtimit, por lagjet tjera janë në proces duke u ndërtuar, shtëpia tjera janë duke u ndërtuar dhe besoj që në fundin e këti muaj, në emisionin ndoshta të fundit, ne do të bëjmë transparencën se gjitha lekët që umlodhen për ndërtimin, se si përshpenzohen, si janë shpenzuar, dhe çfarë është bërë me të gjithë shumën që ne e mlodhëm. Pra gjithë ato shqiptarë që e kanë ndjekur me simpati atë që ka ndodhur atëherë kur ra tërmeti, apo ato që vetë kanë dhënë durimin, apo ato që janë lutur, apo ato që ne janë bashkangjitur me shpirt edhe me zemër, të kenë një besim që çdo lek dhe çdo qindar që ne kemi mbledh, besoj në fundin e muajit, në dasht i madh i Zot, ne do t'i tregojmë shqiptarëve ku kanë shkuar lekët e tyre. Dhe falsin. Dhe, e di pse e kam me shumë dëshirë dhe me shumë pasion edhe me shumë knajsi, sepse një nga fjalët më të shumëta që përdorun në jetën time, po besoj çdo kush që beson Zot, është Zoti është më i madhi. Kuptimi i fjalës Zoti është më i madhi, do të thotë që Zoti është më i madhi dhe çdo gjë tjetër është shumë e vogël. Dhe ti nuk mund ta shesësh të madhin për gjërat e vogla. Gjërat e vogla kanë parasysh pushtetin, pasurinë, kam parasysh gjërat që t'joshin në këtë botë. Dhe një njeri që e thot me sinqeritet, Zoti është më i madhi, nuk e trathton këtë fjalë. Dhe qofshin edhe 9 milionë e 50.000 euro, ka shqiptar që Zoti na fal për i 100.000 lekë shet vllajën e vet. Ka shqiptar që po ndigjojmë s'ko mirë vllaj me vllajën e motra me motrën. Ka shqiptar që për tokë, për i metër, 2 metra janë vrah. Por ne do të pasqyrojmë model tjetër, dhe kur grumbullojmë 9 milionë e 50.000 euro, ato shkojnë atje ku duhet. Se do të shikoni shumë shpejt. Jo, jam i kënaqur, s'po flasë, po kundrojnë, në fakt. Po jo, thuman, se s'po flet, nuk ndodh. Po thuman majtas, thuman djathas. Dhe vetëm aty. Po, ke ku t'i kolozës. Është muzeumi i... A i shprejë, si të si është? Jo, unë du t'i referuem gjithmonë asaj. Në shprejët e lasht të shqiptare, ka qenë amanetin se treta zdhëu. Dhe në fakt, është edhe tjetra i durumi i fitumi, me të vërtet u prit, por përfitore të shikan hyrë të gjithë shpia të reja. Ke për asu i se referuem, është një film për fmi, qyteti më i ri në botë. Më i ri në botë, e mbajmë. Kjo është qyteti më i ri në botë, dhe mos harrojmë që është qytet i cili është bërë me kontributin e të tjerve për ata që kishin hallin. Dhe më thonë, si asnjëherë tjetër, dikush do me blesh shtëpi, fillon merr një kredi, ose ka mbledh ca pare, merr diku borxh te një vllaj, te një motër vetja, dhe në fund arrin dhe futet shtëpi të re. Te 1+1 mundësisht, 2+1 ndoshta. Aty ka 1+1, 2+1, 3+1 dhe të gjitha janë të dhuruara nga ata që nuk e patën hallin, nga ata që nuk i ra tërmeti. Totalisht të tjerë persona që bën shtëpit e cak që nuk kanë për dinjon ndoshta kurrë. Kjo është një mrekulli. O, si, dështë e shprejës e Arova, që është për i qytetë Zvicrës. A, po. Nuk është Lozana, është Thumana. Nuk është Lozana, është Thumana. E thash. Nuk është Lozana, por është Thumana. Ka dhe një liqen atje ofër, dhe në përfitura, është vetëm fillimi janë hapat e parë. Se cili tash do mundohet të rregulloj jetën e vetë personale, do rregulloj atë territorin e ti, gjithanë me obor të dedikuar. Nuk e di, unë s'ngopem duke e pa, sepse realisht në duket akoma sigur është maket. Por në fakt, besoj, banor të Thumanës pa në dy ëndra, një ëndër të keqe dhe një ëndër të bukur. Një nat u zgjuan dhe u tronditën, dhe
një mëngjes tjetër u zgjuan dhe ishin të sistemuar me shtëpi dhe me gjithçka ju nevojitej. Shumë, shumë e vërtet. Por, Eneida, neve Thumana ishte aktualisht vepra më e madhe e Fondacionit Firdeus, po ne s'kemi... Ne kemi vazhduar, sepse edhe kur e bën veprën e madhe, prap ka familje që presin akoma. Po, sigurisht, në fakt, ne nuk mund të rinim pa e përmendur Thumanën, edhe po të na lësh, shqiptarët e dinë që ne vazhdojmë flasim, kemi shumë detaje për të thënë. Me që më akuzohet që s'po flas, po të them, të nesër me në pasi është bërë për urimi i Thumanës, për mu personalisht, por si se kam qenë ndoshta shumë më pak i përfshirë se sa tjerë, në, si më thënë, tek Thumana, e di si më shduk si kur kam heqë një barë nga shpatullat dhe më duk realisht si kur ka qenë era para Thumanës dhe filloj era pas Thumanës. Dhe realisht më duk e këshu, ore, po ne qa do bëjmë të shi, se ka që madhe ishte Thumana dhe pesha e asaj që u ndërtu dhe u dhuru. Por, jeta vazhdon, pas 2-3 ditë shkundesh, sepse e shef që celulari vazhdon dhe akumulon rastet të rënda me jetim, rastet të rënda shnetësore, etjere, etjere, dhe thu, ta që mos flimi dafina, shkundu, sepse duhet vazhdosh. E si di ka i gjithë, edhe, unë e njofë pak më shumë, se ty që kur bën verbrat në laja, fjallët i ka të pakta. E ka këtë, është djallë me parimet forta. Kështë batut që vetëm unë ja kuptoj, ti si ja kuptojnë, dhe që mos u lo, merë detyrë shpjetë. Jo, po, do ta mendoj javës tjetër, jo përgjigje. Me gjitha të folëm për Thumanën, që gjithmonë do të ketë për të thënë për Thumanën, po ne sigurisht që shqiptarët presin, do të ndalemi tek një rast që në fakt të gjitha ta që na ndjekin me vëmendje dhe shtun pas të shtune, na çojnë në fshatin Laknas tek një familje sinqerisht që jeton në një mirim të madh. Dy fëmijë, 10 dhe 12 vjeç, Denisa dhe vëllai i saj Eduardi. Pasi kishin humbur babain e tyre, ne vajtëm dhe pam vetë atij që jetonin në mirim. Lodrat e Denisës nuk ekzistonin. Ajo kishte loj lëkurën e këpucëve dhe gjilpërën. Dhe bashkë me vëllain, siç e thash, jetonin vërtet në kushte të mjeruara. Fatma dhe Meri shkuan dhe i vizituan. Fatma ja hoqi Denisës gjilpërën dhe lëkurën nga dora. Por çfarë i dhuroi? E shohim në klip. Pashë në emisionin shqiptar për shqiptarët që kështë dal videoja jon, mua më lindi një shpresë për një jetë më të mirë. Kur e pashë, për një momentu, u habita, meta pa fjalë, sepse nuk e prisja. Unë të shtunën e pashë edhe emisionin dhe jam shumë e lumtur që na kanë dhënë në televizor. Unë kam 10 vjetë, si jetëm këtu me qera. Kënë ardhë nga priske madhe, 2021-shin, bashkëshorti i ra si tip gripi, në thanë që ka një smunje kanceri. Kur i dëgjoj doktor që nuk shpeton më, sa vishë të më shosh në shpi. Morëm bërë, bërëm shka bërëm. A i është e një diçka si? Nuk ja dëllëm datë. Mërzita shumë që i ke babi, dhe më ngotë shumë. Dhe atje filloi rrjedhja shumë ma. A kështë që nuk ishte këthim për ne, për mu dhe bashkë të fëmijët e mi. Për njësë s'ka asë të një kushë. Tu flej me vlajnë. A ty flejnë mamë sepse s'kena. Dritarët janë pa plasmas.
s'kan gjama. Shpia është e qame gjithë. Është prishur kjo, pikon ujë nga to. Sot, s'kel. Buk me krip. Gjdo ditërim, kur vje mami, e ham dat. S'kela. Unë i le pa gram, pa pi, pa vesh. Pa i bogati për dalë në shkollë. Me kokon mrapa dalë nga shpia. Dhe vi duke qanë nga fabrika. Fëmija pa bab, pa nën. Edhe mu thui se po nuk më kanë. Nuk mund t'ja dalë, si dilet vetën, si mund t'ja dalë. S'kam qëtë. Do t'me jetu, që kur ka vdek papi. S'ki t'u pas. Që pip gutë, për t'fituar bukë. Bëp gutë gjithë ditë, nuk luaj me lotra. E pas të rri gjithë datë për t'bërt e tyra. Sëpse del koha. Sëpse do të me fitu bukën e gojës. Do të luftojmë që të jetojmë kështu po. Unë nuk mundum të pagoj qëratë që të kohë. Anë shumë shtretë, nuk më del, kam për të lanën e kredi. E zotë i shpisë si të vendë ata që shtetë, nuk do të di se qëpar kam une. Ajë do parë të vjeta, jam e ditëru më për t'japë. Po ku do shkoj, sepse ai sot i shtëpis mu më nxirr nga shtëpia. Ku do shkoj unë? Po çfarë mund të bëj unë? E nënë vetme me dikalëman, çfarë mund të bëj? Shpresën e kam pëkutme. Si njeri u ku vdek, unë kam shpresën e pëkutme për banesë. Papi më thosh nga mu, se do të blena shtëpinë. Do të ndrejqëna, po... Unë dua që të pagojmë kredit dhe qëratë. I lutëm e lëpisnaqit që të kena një dhomë, një shtëpi ku të jetojmë. Javë kemi qep kucë, kam bo detyrat, kam shku në shkollë. Ne mund ndona me ndimu sa do pak, por ajo sërish që sot për ne, e se më smuemi ne, mundohet të mbleta adhura për të naquar në shkollë për të shkolluar. Ajo është që sot shumë, si do t'ja bëj, si do t'ja kali ditën sot, ta jo nuk ha për vetet të na jap ne për të ngrënë. Pas emisionit na kanë marrë në telefon dhe na kanë thënë që do të vinë dhe të na sjellin disa pak ushqimore për të na ndihmuar sa do pak. Dhe ne u ndjetëm më mirë sepse mami do të hante edhe mami dhe nuk do ta ruante të gjithë ushqimin vetëm që ta hamë ne. Mendoj se do të jetë më mirë. Kam shpresë. Jemi sot prap në një familje me fëmijë tim. Kësaj në Laknas. Po, kësaj radhe varfëria të iskajshme. Kushte mirushme. Nuk di se sa kesh mund t'jen, apo mund t'ket një familje me jetim më kesh se sa kjo. A do e arim do t'vallë ne të dyja bashkë në ndimën e gjithë shqiptarëve që t'i bëjmë këto dy fëmijë tim të lumë t'ur sot? Ne pa tjetër shkojmë në atë vende që pa tjetër kena mundësimi bëtë lumëtën, pra në jena sot këtu. Shpresojmë shumë me ndimën e gjithë juve, që ta shofim gjithë së bashku, se si dy fëmijë ti mund bëhen të lumëtën sot. Në ndishtëni. Mirjam, si e? Si të kam? Thank you.
Tani mos mërzit se ne kemi ardhur më të qetësu edhe më të pastë si ti e nga afër. Ku i ke bukuroset e vegjël? Kam ne. Hajde, ta kemi bash. Mirë je. Qetësuju, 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 më i mos u drejt ka çfarë. Mirë jana. Ademuli herë më qetësu, ha? Ademul. Ademi fije uj. Hajde të takojmë pak fëmijët bashk. Hajde. Zemra vogël. Shpirta. Si jeni o shpirt? Si e mërë për të shpirt? Do në takoni pak? Që po bëndi tja shumë? Zemra të kukla. Që po bëndi këshu me këto durët e vogla? Kushtë të sjellë të këpuzët? Ti sot nga ke pritur ne, se normalisht duhet ishe në punë. Normalisht fëmijët janë vetëm që të ditë. Janë vetëm, shkoj ke fabrikë. Qa punë e bonë atë të fabrikë? Unë punë e në stëshë. Po, vajza që e këpucë këto në shpi? Po, vajza në që. Ne, jena të mësumë me pa rast e trana, pa në fakt gjithmonë kur vim ngelim pa fjallë ti kekes, në kushte dhoma s'ka ka dhom. A dhe sa do në kjo të marrë? Pak. A pak. Ta lejmë fare në qikëta. Si thutë, hajde ullëm në qikët. Hajde. Hajde, ullë. Ullë këtu. Durët e vogla nuk do qepi më këpucë. Ok? Një shpirt. Këto durë do mbash vetëm lodra dhe lipra, okej? Okay? Faleminderit shumë. Zemër ti për i gjanë nuk duhet mërzitesh asë herë që t'kam ne që ke thënë klip që të thonë fëmija që je me babi tim, ti duhet jesh krenare shumë për atë babin tënë që ka punu me nërë gjithmonë që me ju dhënë sa më shumë kushtet mira ju dhe nuk është detyru me punu si në kusht tjetër që detyruhet me ba punë qia për me siguru në është atë mirat materialit i fëmijëve të vetë. Kështu që ti mos e qaj kokën, heqë dhe deli zot vetës tuj. Mos më thoni ju mu thuj ashtu, sepse unë ndihmon mamin time, a ka në njëri tjetër thuj që ndihmon mamin time si unë? Dhe asnjëherë mos u mërzit. Po ti në që klasë t'je? Shtatën. A shkon në shkollë me regullë? Po. A përpiqesh me mësu, me kënë? Sa largë keni shkollën nga këtu? Nga klasë të gjamija. Të afër, të ajo të... Sa e bon me kom? Sa minuta? Për gjysore. Për gjysore shkon në kom, qëto ditë. Bashkë me motrën. Po kur është? Motrë e ka para ditë o mos ditë. Hu, jene vetëm. Si e bon e një shpirt kur është shi, koha keqe? Me qatër. Kush ju për cjellë, kush ju bën gati për shkollë? Vetë. Se mami është në punë, apo? Vetë. Vetë kryesh, vetë vishesh, rregullohesh. Po ti s'ke as pasqyrë këtu. Ku shifesh? Apo je bukur veti, si drita, si ylli. Në shpi, kam dëgjuar aty te klipi. Me janë që ti punon shumë. Edhe bon punë të rëndë në fabrikë. Dhe me gjithë
këtë lodhje dhe sakrificë nuk e mundur dot një herë të vetme të nxjerrësh fëmijët që të bëjnë pazar. Dhe unë pash aty që këto dy fëmijë e tim rriten në këto kushte skandaloze dhe përveç këtyre ato hanin bukë thatë. Si ndjehesh ti si nën që nuk e plotson dot? Nuk i plotson dot një frut ose një veshje ose një gjë tjetër, jo më gjëra të tjera. Po mos li ndilu. Të ndihem o mama, a kesë kam ku ndihem. Të shofi nana fëmijët e vetë në të... I kite që amët më të shofi. Këthe më të qazë. Mirë që nuk e plotson dot, po edhe gjithë ditën nuk e shef se ti punon gjithë ditën e ditës në fabrika, po ja. Kemë ndu ndu njerë se si do ishin të lumë dur këto fëmijët e tuaj. Se me ndoja pjesë me një fitë sekundë. Ajo pjesa që më karë më shumë keqe, diqa ishte, masi ty të ndroj jetë bashkëshorti, tiku edhe kunati, edhe vjera, edhe tiku i gjithë për kraja. Ato që të kishin premtu, që me smunjën e bashkëshorti ti ke marrë kredi, apo ja. Ato që të kishin premtuar për larën e kredis dhe që do të ndimonin, hikën edhe ato nga kjo botë. Si ja bon tani, mbi stupët e tuja, bara e fëmijëve, shtëpis, kredia, asnjë përkrahje, asnjë mbështetje, si e ke mendu? Si ka mendu? Si mendoj me një fjallë absolutisht. Me këpucë, tu qep këpucë. Sa? Sa ishte fitimi për dy? Fitimi sa është? Jam 300 lek pala, me një fjallë. 300 lek. Qa mund bësh ti me atë këpucë? Sa këpucë në ditë qepshit ju? 20 mund qepin një këpucë. 20, tu futë edhe fëmijët. Kështu që që me ba më parë me ata lek, me pagu qira, me hangër. A drita, uja, nuk e përjetoj me një fjallë. Unë t'jem të punu të fabrika, po... E ke menën tonë kohën të fëmijët. Kam të difekt. A pranon që qoftë edhe për pak minuta, t'ja bëjmë paketën të lumë dur këtyre të bukuroshve t'uj, dhe me që ti kur nuk i ke nxjerrë për pazar, të nxjerrim bashkë dhe të blejmë atë që kanë dëshirë në dyqane, si me ndonë. Qohemi bashkë. Dalim. Hajtë. Do vishemi? Ha? Mos qërënë. Ikim zemër. A ke qefë që të beshë në dyqane qarë ke qefti? Si me ndonë? Në shpirt? Hajtë ikim. Hajtë dritë. Hajtë. Do vishemi? A keni qohë qefti me ple? Ha? Qa keni qohë qefti? Noj roba, noj qa ke qefti? Noj topa. Ke qef noj top? Nuk e di. Hajde po kacive mamin e mamin. Qo se do dalin qeshim pak, mirë shpirt. Hajde, vigjo, neve, erdhëm që ti të knaqesh, ta shim mos qaj. Gati shpejt. Nuk e di ne për herë, jo vetëm që i qajmë, po shokohen, nuk e di. Shumë me pështirë. Hajde me. Sa këtë qajmë në herë, me në vërtetë. Mirjana, kjo ratë tani? Po. Kështu të binë. Po, se kur është lashti, timnit pikon. Dhe verës, kësi thave, fillon. Dhe verës, kur thave, dhe bjen ka rëzik të bjithë fëmive si për kokës. Ne këtu po bisedonim dhe kjo ratë tani. Nuk kam cënë. Ska fjallëtush. A i kim? Do blim të gjërët bukra. Ha? Së do në me u po me qesh pak sot. Një shpirt. A keni qa qefë për shamë? Se di, noj fustana, nuk e di se qarë ke qefti, e? Që imaginon ti, që këtë blim të ashine? Ha, menoj rrugës, mirë? Që të pëlqin ty që këtë me të shofi? Hajde. Hajde. Përret kë shpia jo të meri? Po, hajde mirë se erdhët të shpia ime. Hajde një.
Hajde një do, hajde mi herë. E pas ka një lëmë pak rëmuj shpinë o meri juve. Fatashtisht, tu ka i herë, sot a fmit e mi mo, që mi bo, shi si i kanë lënë lodrat. O bo, bo, si i pas kanë lënë lodrat. A të pëlqin librat ty zemra? A ta lexojmë kjo goca jeme, i shtu i lënë librat, letë zanë dhe i helë saknej, saknej. Po, a dënë me hongër i herë, dënë me po librat? A hajde mi herë që i lështrylle. Nuk në i pas ka hongër gjëgjësi. Qa kishte qef goca? Në lështrylle? Po, këte kishte qef goca. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. A u shplodhët? Jeni knaqë dherë tani? Ndjeva shumë e lumtur, sepse s'kisha qenë na herë, s'kisha pëtje ropa na herë. Përqyën shumë ropa, u lumturova shumë. Ti i do si princeshtët. Po ti, mami, si njëhesh? Unë jam shumë e lumtur si pashtët, mi nduke busqesh. Sa ko kishe që s'të i shqipshe kështë? Shumë koka. Sepse nuk... Nuk arritësh. Kështu që je qetësua dhe ti se që parë në fillim po dridhesh e tash je ma e qetë. Ti përveç se i pe fëmijët e lumtur, ti më në fund një dit i pe fëmijët, se ti nuk po kisha ko as ti shifje fëmijët. Sepse në qatë javës nuk më delë kuha. Je gjithë kohën punë. Në me gjitha te, Mirjana, ti ke prapë një munges shumë të madhe se fëmijët u lumturu një ditë. Po prap ti ma të shpi që e aty dhe që raja për më tepër. Kjo dit më rënë, fillon e nesër me prap, do këthe hesh prap aty. Kalamaja, ju vë knaqët shumë sot, morët durata, po si nuk ju shkojnë mend që ti bonit mamit një durat për shumë? Do t'ja për ditë lindje. Për ditë lindje, a do afroni pak t'u afër mamit t'ju them diçka? Unë nga shpia vjetër, mora këtë që ti e punoj me këto durët e tuja të vockla. Dhe aty, bashkë me gjithë njerëzit që në ndjekin, bashkë me gjithë shqiptarët, ne dhamë bashkë një premtim aty, bashkë me të ta merin. Ti nuk du të aprekësh më këto me dorë. Dhe kjo do ngelli vetëm thjeshtë si një kujtim nga ajo shpia vjetër. Dhe sot ne mami do t'i bëjmë dhurat këte shpinë e mërkullushme dhe të mirë që e keni nga gjithë shqiptarët. Mirjana, kjo është shpia jote që jemi këtu, nuk është e mirët. Jenë shpinë tate, Mirjana. Me mamin tani. Nuk është shtëpia ime, kjo është shtëpia juaj. Nuk është shtëpia e Tamerit. Edhe këto janë gjitha lodrat e juaja, gjithë gjërat e juaja. S'ta beso. Po sikur të ngrehemi gjithë bashkë tash dhe ta shohim çfarë kanë dhomat e tjera. Tani është shtëpia juaj, hajde shkojmë të shohim. Bëj dhe një surpriz tjetër tani, e besoni dot? Kush nga kanë dimu ne që të bëjmë të surprizën? Shive ka kam këtu! Njëherë surpriza me mova, që të gjithisit. Takzoni, shumë faleminderit. Takzoni. Zoti bashkë për bleft, dhe zoti unë i moftë në zdo qast.
të jetës. Për këtë familje, për këtë jetime që ju keni vendosur. Vajza jote sot është më e lehtësuar. Ti si po ndjehesh? A je dhe ti më i qetë se dhe ti shumë e vujtur? Qa s'ke pa gjatë jetës tënde? Me fëmijët, me nipët, me mbesat. Për këtë dy jetimat. Po ne sot arritëm, Meri, që të bëjmë këtë familje. Ti gëzojmë këto dy jetimat. Vajzat, pa e gëzojmë edhe ti, nana, po ti e të qi. Shumë faleminderit dhe zoti bash problem në zdo qas të jetës për jetimat që ju keni morë nësi. Zoti i gëzoftë gjithmonë. Takzoshi, tashi s'ka ma lot. Tashi janë lot gëzime këta, e dim ne po. I pe njerë fëmit këshu. T'lumëtur. Kjo ishte panorama që ti po kërkoje gjatë gjithë këtyre viteve. Shumë? Shumë. Shumë të bekuar edhe e themi gjithmonë që ndjejmë të lumëturinë në kaqë afer edhe që ndjejmë këto emocionet fort atë një nënë e jetimës që përpichet kaqë fort edhe në fund fare nuk do arrinë të kur pa ndimën e të gjithve që të shifte këte panoram kaqë të bukur fëmijët lumëtur, të veshur, të shyër, të qeshur, të rehatuar largë asaj shpije ku vetëm shpi nuk u qunte largë varfris, largë të pa ushqyërit. Mirjana, tash i dash Zotit ditë të bukura vinë edhe për të haluin. Shumë faleminderit, Zoti ju bekoft dhe Zoti bashpërbleft. Edhe juve, edhe çdo shqiptari që ka menduar për këtë jetë. Sa bukur, si ve shpirt, keni këndin e lojrave këtu. Nuk keni vetëm si atje te ajo lagja vjetër, si në fshat që ishit. Është më bukur. Edhe shkollën e keni afër. Gjithë të obor pas keni prak këtu për jashta me lutë. Tash i do gjini kotë luni, apo jo? Ti nona, me ndoshe në herë njëtë. Që vajza dhe të bote në shpi. A shikoj shumë televizor, shqiptarë për shqiptarën. I shikoj shumë gjitha, po... Një shpres... Jo e vërtet. Se nuk ishte asë para se punë, se ka shumë me time, ka shumë që jam në ekstrem. Po, Zoti urujt, Zoti bashkë për bleft. Edhe juve, edhe çdo shqiptari që ka kon kërkuar. Ka bën dorën zemër për këtë ditë. Se s'ka njëri tjetër. Me janë aty si po e shef të ardhmen tash. Unë shoh shumë ndryshe. Nga në terë, në të barë. Sepse shpresat i kishëm shumë por. Dhe asë një gjanë nuk mund të seqë. Faleminderit shumë shqiptarë për shqiptarë një jo, dhe gjithë kush ka kontribuar. Jam shumë e qejtë. Edhe me vdekë, se përshë. Jo, ti dorosh, do të ashtë bashkë me fëmijët. Ti dorosh për të dy rapatushat. Që ti shofës shkollohen, vazhdojnë manena jetën, edhe të animojnë mamin, blinë shpi tjetër për vete, do kujdesen për mamine. Ne gjetëm duke qarë dhe do të lemë kështu duke qarë prapë, po ka një ndryshim shumë të madhë, apo jo mërë? Po, po, tjetër të janë lëtë gëzimit të shmo. Vetëm ne jemi shumë të lumëtur edhe shumë falenderus në dhe gjitha tyre që dhanë këto kontribut dhe po të lemë ty bashkë me fëmijët që të shiosh këtë të ne. Dhe shumë faleminderit atyre që kontribuan dhe njëherë dhe ja këshu bëhen dy fëmijët tim të lumëtur.
Ato është dita ime më e lumtur, kur bleva rrobat të reja, u duka si princesh, sepse s'qesh vesh kur asnjëherë, kështu si që jam vesh. Lodra si këto nuk kam pas kur. Lodrat e mia ishe vesh ato që qepja kucët, dhe tani janë gjitha ato që i kisha ndërruar. U gëzova shumë sepse më në fund ëndra ime u bë realitet. Shtëpia është shumë e bukur dhe ka gjëra që si kemi imagjinuar sepse kur se kisha menduar se do të kisha një dhomë dhe një kërvat për vetëm unë. Ka kërvata të rinj, dhoma të reja, të lëra sepse te shtëpia më përpara gjithçka binte për toks edhe shiu hynte brenda. Ndërsa tani jam më i lehtësuar sepse nuk do të kem më frikë se po na bjen shiu në kokë. Gjatë dimrit mund të rrim ngrohtë dhe jam shumë i lumtur. Dhe mami nuk do të shqetësohet më për ne se çfarë do të ham apo nuk do të ruaj më kafshatën të na japën edhe për vetë të rri pa atë. Falenderoj gjithë shqiptarët që më mundësuan një shtëpi dhe të ku të fusë kokën dhe të rrinë në shësin, të rrinë në shtëpinë time, të jetë e imja dhe jo me qëra. Unë doja që këtu të ishte dhe Gjagji Elvisnaqi, por me që sënsht, dua ta falenderoj Gjagji Elvisnaqi që më bëri këtë dhurat të bukur. Gjithashtu dua të falenderoj gjithë shqiptarët që ma bënë këtë ëndër realitet, ju dua shumë. Denisa e vogël, Denisa e vogël shpreu dëshirën që Gjagji Elvisnaqi të shkonte dhe të takonte tek shtëpia e re. Po më që Gjagji Elvisnaqi nuk shkoi dot tek shtëpia e re, ne kemi marrë Denisën dhe Duartin këtu. Ta mirpresim. Hajde në mirë se erdhë. Tashin do t'ju put pak e faqja. Jeni shumë të bukur. O, princesh. Si, zemë, si. Mashallah. Tako e gjagjësitin, ajde. Tani, mos ullin të dy të kënjeti divan, në? Jo, jo. Një këtu, një atje. Tako e gjagjësitin dhe dy këtu. Samir. Të t'ja bëjmë që këshefin të dy. Ja, mirë se na erdhët. Kjo është shtëpia jonë televizive, studioja, ku ne transmitojmë gjithë të shtunë. E kishe menduar në një që të ishte kaqe madhe me publikë, ha? Ja. Të pëlqen? Mashallah. Tani, shkova do të unë, edhe Denisa këto shumë një. Janë dy fëmijë mrekullueshëm në fakt që jashtë kamerave, përveç atyre dëshirave dhe ëndrave që ne i kemi dëgjuar për dy javë rresht, kanë shprehur dhe një dëshirë tjetër. Ka pas ndonjë dëshirë? Po, pastaj, nuk po zbulojmë që tashti. Po mirë, na thoni njërë si ndjeni tek shtëpia e re? Shumë bukur, sepse më përpara se kishim imaginuar që do të kishim një shtëpi kaq të madhe, sepse ne jetonim në një shtëpi pa kushte, ku në dimër kishim ftohtë dhe shiu binte brenda, ndërsa në verë qatia binte për sepse thahej ujë dhe binte për tokë. Ndërsa shtëpia tani më pëlqen sepse është e madhe, e bukur, moderne dhe kam kërvatimin. Kushtet të mira, ato të qafë për ngjyra. Perfekt. Sepse më parë, doja jo një shtë të qepshim këput. Po më pëlqenë se je veshur bukur me këtë ngjyrat e vajzave, roz, bojqeli, ma di ke lirë dhe pak buzët, se gosat kur fillojnë të rriten, kështu duan të bënë që këtë më të bukra të ngjajnë mamit. Mashallah. Kushtë ka vesh ka një bukur? Apo mami? Fatma? Jeri këtu si?
Ta shet li dhe gjua. Kur i shet që... Ta shet nuk e di sa është vërtet, po në ato kur ne i të regoj ne, Eduardi, kam përshin, sa vjeç e ti? 12 vjeç. 12 vjeç. Mos më thuj se e ke dilin në 7 orë. 7 orë kam me 2. Me 2 7 orë? Po. Dhe në 7 orë në ma kishtë të rëgu zogu, kurse 2-shin jo. 2-shin? Dhe në je komplet, po thuj se vetëm 2 muaj më i malë se që unë jem Amadi. Dhe është super knajsi kur shef që edhe ju, ju shënërisin sytë. Para 2 javëve, ti ishe shumë e mërzitor. Unë nuk thëm që mërzia jote nuk ishte e përligjur, por shive kalun 2 javë tjera, shpet e shpet edhe, që ndodhi? Gëzim. U këthim gëzim, qa? Masi bakë në gjërat vështira. Jo, mësë shpytje vështira, shpytje zemret. Morë shtëpi. Morët shtëpi. Po përveç kësaj, nuk ashtë thjesht një shpi, keni marë vëmendin e motra dhe vlezër e matë mëllë shqiptarë. Që ju dunë fort, ju dunë si shpirtin, ju dunë si zemrin. Edhe ju duhet me thonë me krenarin matë madhe, që jemi fmitë, e mamit dhe të babit tonë që na dunë gjithmonë si zemra. Edhe i falenderim, desha të boja edhe për Merin edhe për Fatmën, që janë kujdesit, edhe duhet të themi për gjithë që ato janë dhe që evidentojnë edhe rastet, dhe gje i rastin të i falenderoj shumë se edhe Sidi e din edhe unë e di që ato edhe rastet kër i shikojnë, i përjetojnë dhe nga anë emocionale, edhe shkuan bashkë për t'ja dhuru shpinë, edhe janë kujdes në çdo qast, pastaj edhe si që e pam, janë kujdes edhe për veshjen, edhe për vogën. Dhe gjithë së bashku, apo jo Sidi, jemi përpjek që sa t'jetë mundur që të plotësojmë çdo gjë që i ka munguar, qofte edhe shpirtërisht, qofte nga ana materiale, me gjithë se ka edhe gjëra që njeriu nuk i arrin dot, se i përkasin Zotit ato punë, po gjithë se si edhe gjithë shqiptarët më nga zemra i falenderoj që na u bashkangjitën, por e falenderoj edhe Zotin shumë që na jep neve këtë fat të madh, të gëzojmë familjet shqiptare dhe të gëzojmë këto princin edhe princeshën që i kemi sot. Tani do na tregoni një çik se çfarë bëni ju tek ajo shtëpia e re. Si e kaloni kohën, si luani? Bukur, sepse mami tani nuk shkon punë. Më në fund e hëngrëm një mëngjes me mamin, na vesh për shkollë. A sa mirë, sa mirë. Pra ka ndryshuar ajo përditshmëria. Edhe Eduardi, se do më thonë fjalën e vet. Se më përpara mami e shkonte në punë, na rinte në gjumë. Dhe kur të vishim e gjenim duke e bërë punë, duke e përgatitur diçka për ne. Nuk hante për vete, po ruante gjithçka për ne. Dhe më në fund u gëzuam që mami nuk shkon më në punë dhe kalon sa më shumë kohë me ne. Bravo. A sa mirë. Pra janë një familje që kalojnë kohë bashkë. Po, për të lexuar lexonin çik? Po, po. Lexoni, ja? Ju pëlqen tani të t'i bënim edhe ato detyra dhe mësimet besoj në kushte shumë më të mira, apo jo, se më përpara? Po. Tash më mirë me lexu, apo me lujt me top? Me lexu, Të dyja. Të dyja, bravo. Duke lexu edhe duke me topin, e? Po, në fakt e ka i krevati marinar duke si kur i tregonin pralla njëri tjetrit, se e kanë shumë qef krevatin marinar, fëmijët, e di. Si e ndatë, kush do flej sipër? Se po ta mendin aty, të momenti. Ti? Eduardi ishte sipër, princesha e peti sa e bukur kër e kapte kamera. Mashallah, ishte lezet. Tani? Se që kanë të dëshira që ndoshta kemi pas mundësi t'ja plëcojmë. Po, në fakt, kemi pas mundësi t'flasim edhe pas kamerave, jo gjithë shka e kemi nxjerë këtu, po nuk e di, është më mirë t'na e thonë vetë, keni shprehur dhe një dëshirë tjetër, e? Dëshirë jo në parë është të kemi shtëpinë tonë. Po mi shtëpinë e kemi. Realizua, dëshira jo në ditë është të kemi një bicikletë që të luan njëherë unë, njëherë vëllai. A, një bicikletë. Që
apo si së shkëror dhe koha tani edhe Denisa do luni me rradh kështu një herë. Po. Se nuk e që këto çunat zakonisht ikin edhe se nuk i kthejnë më biçikletën këtu. Ja luajm të dy një herë unë një herë motra. Luajm të dy. Ne shpinë realizuam, po biçikletën e kemi shumë të vështirë. Jashtë zakonisht. Shumë bien, apo josin. Jo, unë se kam fort vështirë se Shkodra qyteti biçikletave, po ju këtu në Tiranë keni me të po biçikleta. Siç duket, s'është mirë situata. E po pra, po s'kemi bë thirrje për biçikletat, mos e bëjmë. Po mirë, mos ka dikush në biçikletë, kështu që rastisht. Po, nuk kusht biçikletë tepër. Ndoshta. Oh! Wow! Super, shko me patje. Po mirë, po mirë. Mashallah, mashallah. Po kjo biçikleta që nga përçuna? Kjo që ka përçuna? Shkoj edhe tjetër. Ë? Që ka përçuna? Hipi një herë, hipi një herë. A, po se ka qenë problem, si në fakt. Po pra, me gjithë ngjyrat e kështu. E, pas, po mirë. Ulu, s'ka problem. S'kishte tjetër, e? Vetëm hipi. S'kishte tjetër, e? Se kemi frikë, se kemi tavolinën këtu edhe. Përçuna vetëm, për goca nuk është. Po si doja bëjmë? Po shumë selim një herë, një herë motra. Ja, ja, po që përçuna, sypin goca, se ne i kemi ndame të një ato, shqen gjyre është. Ose, dëgjo, ma e ti një muj, e luj me të kuqe, edhe i hypë motra, pas e i muj tjetër, edhe që të bëjmë. Tani ju lutem, ma ka nëjë bicikletë edhe për Denisën, se s'ka kuptim jo. Po, e? Ashtu! Bravo! Wow, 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 wow. Kjo po! Tani do bëjnë garë me njëri tjetrin më duket. Shko shikoje njërë? Shpejt, hipi, hipi, hipi. Ja, së në hipi. Jo, vetëm hipi, mos i je. Vetëm hipi të hipi të shala, sipër, nuk ka problem. Si, i foto me... Po, po. Foto me princin e princeshën, do ta bëjmë ne këtu tani. E nxjerrim jashtë skenarit, çdo gjë. Po janë mësuar regjia me ne tani, s'kemi ç'bëjmë. Hajde na bë foto. Të lutem, si duhet jesh dhe ti tani, një nga gocat ose çunat e stafit, kaq mirë sa jeni. Jo, unë kam 1000 lek foton. Ja, do të gjej për vetë. Hajde, hajde. O, sa të mirë që janë. Tashi do na bën një foto. Hajde, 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 hajde. Ja foto. Futu këtu si tani u plotsu. Shpinë e patëm të lehtë, biçikletat ishte gjë shumë e vështirë. Por ja e realizuam. Ja dolëm. Se kemi publikun shumë dashamirës. Kjo është fakt, duhet ta kuptoni që ne mundohemi t'ju sjellim pak edhe në humor dhe bëjmë shaka edhe. Kjo është edhe pjesë e atmosferës, kështu që tani sot do ikni me biçikletë në shtëpi apo jo? Jo, është larë. Shkojta më të gjivis në për terë. Ja, më të gjivis. Ska drita kjo? Prit? Zile kam, duke. Drita. Po, zile pa. Ska drita, jo, jo. Oke. Do fillojnë ta një timsojnë nga dal, nga dal. Tik zoni. Tik zoni zemër, tik zoni shpirë. Tik zoni, edhe tik zoni gjera të. Tani, do ullën i rëjqika, si e keni mene? Si është skenari, vazhdo. Do ullën i rëjqika. Falni, se u hutova, se dhe ne, edhe ne harrojmë. Skenari thot, bise doni, sa doni, kur të doni, kur të doni, s'ka problem. Pas bicikletave, s'ka skenar, mo. Falje zemë, zemë ka malestu. A, ashtu? A, bravo. Bukra që e kam. Bravo. Edhe unë si fmi i mbarë që e bëra një zarar, s'ka problem, e vura prapë. Jena mësu me ty, s'ka problem. Tani, çfarë do t'ju thoni të gjithë shqiptarëve? Duke filluar në rregull, në rregull, ok. Do na tregoni pak se ato shqiptarë që na ndjekin e do t'ju ndjekin shumë edhe në vazhdimsi, ato e pan mirësin që ju erdhi juve shumë shpejt. Ajo kureshje që do kisha unë, po besoj dhe gjithë ato që na ndjekin, po edhe ne këtu, është që ju kur rriteni, çfarë synimi dhe çfarë do bëheni? Unë kur të rritëm, kam që të bëhë mekanik dhe të ndimoj shqiptarët për ata që kanë në vërë. Po të shqip. Atër, visë prit, jemi që jemi të shfrydzojmë kohen televizive dhe atë pik të mjekshmëri si kohen Facebook edhe ku do në rritet sociale. Eduardi, pra aspiron që të bëhet mekanik dhe do të hapi normalisht servisin e ti. Ku shka këtu makina?
dhe ato që i s'kan, dhe me i qu gjithë makinat tek Eduardi. Që ta shti, do fillojmë me zanë rallën. Qatë ketë, boje, filtra, gjitha pjesë generike. E bane klientele, në sigurove, të pak një 100 shepoj herë. Ape sa më shpejt. Si thu? Ti shpirti vogël? Unë kam dëshirë të bëm doktorev dhe të bëm si gjagji visi dhe si gjagji sidi të ndimë shqiptarë. Po tani, jo, po tani. Kush është i smur të shkojë të shërohet? Jo, tha si gjagji visi, mos më na thrupri xhaketë zbardh, kujton se je doktor. Jo, jo, do na bën me dy profesione, mekanik, doktoresh dhe bamirës. Bamirës mas punë. Mas punë. Po e kuptoja, e kuptoj, po e bën vetë. Po ju njofe dhe unë nga pak tash i kam fillu me ju kuptu nga i qikse. Ok, perfekt. Sa është i do fillojnë fmit me lujt, gjagji visi. Da, gjagji sidi. Edhe e fundit fare, keni shkuar, keni takuar shok të klasës? Po, po. Si ju kanë pritur në basi kanë pa emisionin? Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Besoj do t'ju presin akoma dhe më mirë. Dhe ne i përshëndesim, bravo, se... Ne si prindër të mirë që jemi, duam që ju të flini herët, nuk duhet të prishni oraret, edhe pse nesër është e diel. Mirë, bravo. Sonte lejohet, do i zej gjumi vonë se kanë qefin e biçikleta. Sonte s'flen kolekto. Shumë, shumë mirë. Do t'i përcjellim. Do t'i përcjellim dhe t'i bëni të fala mamit. Pa tjetër. Ne i përshëndesim këtu, sa e po na shef. Përshëndeteni. Bravo, edhe ne i përshëndesim. Përshëndesim. Atere, ne po ju përcjellim, se dhe ne duhet vazhdojmë transmitimin, se ka shumë shqiptarë të tjerë që presin, që shqiptarët të ndimojnë, a, besa na kuptoni, a? Mirë, ngrijemi tani. Nere, bicikletën. Zëdi, zëmë. Në shpirt. Zëdi të rritë. Asa e një. Në pashim. Shumë të mirë. Bicikletën. Bicikletat... Se da ndi. A, i mojnë vetë një? Po, po, të marrë me vetë. Ja, i ndimojnë edhe qunat. Ja, i ndimojnë edhe qik, bjerë. Po, po, po. Shumë mja. Denisa, ma e për qik faqen e një, dësa nuk të puqa? A, shtu. Bravo. Nërë papshi. Sa më përqenë kërë shkelim skenarën? O, zotë, o, zotë. Sa emocion edhe për ne, shqiptari u begatofti madhi zot, që gjithmonë... Qa ki harru me i zemër? Me shpirt. Prape? Edhe njërë tjetër. Kërë gjotë. Dhe të shqivemi prapë. Ja ku jemi të tre, do vim ke shpjare. Do vim për vizit? Edhe do ketë durat të tjera, se këto marru në sotme. Kujdes. Kujdes zemra, mos vritesh, më në prapëshim. Shqiptarë, edhe shqiptarët nderuara, vlezër dhe motra, edhe jërë falimderit nga zemra që na jepni neve mundësin, që t'jemi trampolina dhe t'jemi sebepi që t'kalojmë të emocione shumë të forta, edhe t'i prekim halet e shqiptarëve, po t'i prekim edhe gëzimin, edhe lumturin që ato ndjenjë. Mund të them pa frikë, nuk kishim dy fëmi, po kishim dy engjë, me ne, për atmosferën që ato kryojnë, për sinceritetin që ato kanë, për gëzimin që ato rezonojnë, edhe e kemi thonë dhe do të themi deri sa të vdesim, kush gëzon jetimet i gëzofti madhi zonë. Tani, fëmijët u larguan, po në faktën duhet të them shqiptarve që Fondacioni Firdeus nuk ndalet me ka, që si që për të pasuar atë që si di thot shpesh, dhe ju thoni shpesh, Elvis, që ka... shumë gjërat të cilat bëhen edhe nuk duken. Edhe në rastin konkret, pa thirje, janë marë përsi për 5 raste kurimi. Unë do të them tani 5 emra fëmijësh. Ermali, Matilda, Arditi, Arioli dhe Manushaqja. Janë fëmijë që vinë nga qytetet të ndryshme. Disa për e tyre janë fëmijë, në fakt, du të theksoj këtë. Matilda është moshtë të rritur. Nuk njënë me njëri tjetrin. Vinë nga qytetet të ndryshme, por... problematika e tyre është e njëjtë në fakt. Ata rrezikojnë të humbasin dritën e syve. Këto 5 raste kurimi vlen 30.000 euro. Dhe shqiptarët tashmë e din, kur ka para, teprojnë, ato shkojnë nga një rast tek tjetri, për të bërë këto të mira për cilat ne sapo folëm. Ndjekim klipin.
e kishin menduar asnjëherë që do të takoheshin në korridorin e një spitali. Ata vinë nga qytete të ndryshme, e deri mëngjesin e sotëm nuk e njihnin njëri tjetrin. Por halli i përbashkët dhe nisma e fondacionit Firdeus për t'ju ardhur në ndihmë i bëri bashk. Këta 5 persona o e prisnin me padurim këtë ditë, ditën ku do mund t'u rikthehet sërish drita e syve. Por, si janë historitë e tyre? Ermali është 12 vjeç dhe jeton në Tiranë, në një banesë me qira me familjen e tij. Një aksident në fëmijëri i dëmtoi rënd syrin dhe si pasoj, shikimi po i ikën dita ditës. Kur kam qenë 4 vjeç, u dëmtova me një tel duke luajtur me vëllezrit, kam shumë frikë se mos um pas shikimin. Ndihem shumë keq, vaj më kap, më gjen më shumë. Usë do luaj do të më shokët. Usë do shkoja do të shkollë. Usë do shifshe do të më vlezhë të asë mami dhe babin. Kjo ka vra ma shumë se asë i gjatë tjetër. Asë i gjatë tjetër. Dhimja shumë shumë e madhe, shumë çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë më vret në shpirt. Frikë sa të dush, çdo sekondë, çdo minutë frika është maksimum. Kjo është gjë fatale, unë nuk e përballoj dot këtë lloj ndihmë, po bën çfarë për jetën e vet. Ço të bëj operacion? Operacioni kushton 13.000 euro. Prindi çan nuk mund bëje për janë dëgjona që nuk i arriket dot. Dhe nuk i mundson dot. Ne jetojmë me qira, unë punoj fasoneri, rrogat janë shumë të vogla. Bashorti me këto sekuritet private. Ti jemi a disa para që a i të shëroj. Unë e migasim si prindë, si babë, dhe më thënë, gjithë është e mundur, ta e këshuëm të më tja vejmë fëmijës. Ti që të të bëgjë atjetër. Kjo është dhejmë jemi që ka më shpirë. Nuk më interesën asë i gjansë, vetja imi s'më interesën, vetë më malim, të shumë plegullë dhe unë. Dhe më s'kjemë s'ka problem. Kjo është gjëja ma shejta për mu, si nanë. Ju lutëm në ndimë onit. Në fshatin kryezjarë të Elbasanit, i jeton familja Musaj. Përpos problemeve të shumta ekonomike, një drame madhe ka pushtuar familjen, babain dhe dy djemt, Arioli dhe Shefqeti, kanë probleme me shikimin. Gjendja e Ariolit është tejet e rëndë dhe rrezikon potencialisht të humbas dritën e syve. Dhe dhe vene dhe mi. Me është mu. Të dy cunat, ka lindë me probleme në sytë. Burri është i verbë, nuk shikon. Nuk lexoj dot, me pengonë edhe në shkollë. Unë nuk luaj do të nga të nuk shumë. Unë gjithë ku e ma bëndore të më zërohet. Më listën shumë këmija që ku i shumë këshu. Kam frikë se në humë shikimi. Se dë bëjë unë pastaj me të fmitë të smurë. Që më shumë në asë njëhe. Presioni shkën shumë. Nuk kam lek të bërë presion.
Nu cam, cu tine. I-am văzut pe pun, vorim pe pun. Ce-a de băi unde mie, ar te zici ce de băi. Lucrul mă de zărua. Și lucrul mă de mânci și zărua în vleză. Kjo vogëlushe është vetëm 8 vjeç dhe jeton në fshatin Vërtop të Poliçanit. Dëshira e saj më e madhe është që të mos verbohet. Po më dhim një sytë dhe po nuk po shikoj dot. Nuk shikon zon, i tregoj një gjë, ajo nuk e shikon dot. I tregoj një kukull, ajo nuk e shikon dot. Ajo nuk shikon dot, e unë dua shumë. Vajzën e kemi lënë brapa dore se nuk kemi pasur mundësit. Kam shumë frikë se vajzë do ngelet e verbër se doktorët thonë duhet bërë sa më shpejt tjetë e mundësh. Operacioni bën 8.000 euro. Në nuk kemi ash lekë. Varfëri shumë, se me 20.000 lekë për kra s'kam qa bej. S'kam qa bej në para. Nuk u dalin, asë për drita, asë për ujë, asë për ushime. Ta le vajzën për 8.000 euro. Unë do shes që kam. Do detyrojmë të shes gjakun tim, veshkën, çfarë tjetër mundur. Që të arrij vajzës që nesër mos më rrit më kërkoj rrugën me dorë. Unë në qoftë se vajzë bëhet operacion edhe rregullohet, për mua do jetë një jetë e re. Do jetë kësë ka qelu një lule, si të thuas. Nuk do asë djetë tjetër. Të lutë me vizmatë në ndimot të e përrajoj motin. Martila i jeton në Pogradec me bashkëshortin dhe dy fëmijat. Të dy sytë e saj janë prekur nga një sëmundje e rëndë. Nëse ajo humbet shikimin, s'do të mund të përkujdeset më për vogëlushët e saj.
shprojnë pamës Fondacionin Firdeus dhe shqiptarët që i dëgjuan thirrjet e tyre për ndihmë. Ju gjithë e dini që dëshira ime më e madhe është bëj operacion sytë e mi. Sot erdhi dita e operacionit, nuk e prisja kaq shpejt. Falenderoj gjithë shqiptarët, falenderoj Elvis Naçin dhe Sidrit Belerin. Edhe pak dhe brenda. Mendoj që do të dalë mirë. Ju falenderoj gjithë shqiptarëve, na ndihmojnë në operacion. Edhe mua dhe Arioli. Kam të futen në sat për të bërë operacionin e syve. E di që çdo gjë do shkojë mirë, do mund të lexoj dhe do të luaj me motrën. Falenderoj gjithë shqiptarët që më mundësuan të bëj operacionin. Më në fund dhe unë, fal shqiptarëve për shqiptarëve, mund të jem e aftë të shërbej fëmijëve të mi. Jam që ke stresuar, po shpresoj më shumë nga Zoti që do shkojë shumë mirë. Dhe shumë faleminderit, nuk di çfarë të them. Minutat kalojnë. E pritja plot frikë dhe gëzim bashk po merr fund. Ermali, Arioli, Arditi, Manushaqa dhe Martila po hynë njëri pas tjetrit në operacionin aq të shumë pritur nga ta. Çdo gjë ka shkuar me sukses për të pestë këta persona. Shqiptarët e bërë bashk ju kthyen sërish motivin për të jetuar. Shpresat dhe ëndrat ju kthyen sërish dritën e syve.
Në fakt, ndërsa, si që pam dhe nga klipi, këta fëmi, por jo vetëm, sepse njëra për ture ishte nën dhe donë të t'ikzoj fëmive të saj, shpotuan dhe ju dha mundësia ndërhyrjeve, në fakt në paraqitet një tjetër rast që ka nevoj për shqiptarët. Bëhet fjala për një fëmi fare të vogël, Erkidi vetëm 3 muajsh. Pasi ka kaluar, le të themi, sprova që momentin e lindjes, lindje për para kohë, mamas ti u rezikua jeta gjatë momenteve të lindjes, tashmë ai ka një tjetër rrezik. Sot vuan nga një smundje rëndë që i rrezikon shikimin dhe rrezikon që të mbetet i verbër për të rjetën. Nëse ai do të shikojë apo jo, kjo varet nga shqiptarët. Në fakt, nga mjekët më të mirë në Itali, është marrë përsi rast, kushton 40.000 euro, dhe le të themi që është një operacion që kryet vetëm jashtë, nuk bëhet këtu, këtu duhet ta theksojmë. Pa diskutim që do të ishte mrekulli që siç pam 5 raste të zgjidhura dhe Erkidi që pa e nisur jetën akoma, le të themi, të vazhdoj si të gjithë njerëzit e tjerë me dritën e syve dhe të mos ahumbas pa filluar ende të jetoj, të ecë dhe të flasë. Le të ndjekim një klip dhe kthehemi përsëri bashkë. Ka zemra më. Oj miri mamit. Oj bukri mamit. Pse në ndodhe kjo mërë mirë, pse? Më thuaj që të ja dalim, mamit. Dalim dhe kësaj sfide. U bën 2 muaj mërbiri mamit që mundohemi për jo. Mendova se ja kaluam, ja hodhëm birë. Quhem Elsa Brau, jetoj në Zbrisht, bashk me bashortin dhe dy fëmijët e mi. Para 3 muajsh, pata një lindje të parakoshme, e 6 muaj, pa hyrë në muajin e 7, lindi Erkidi. Mund ta imagjinosh, mbas 12 vjetësh prisja një, ishte gëzimi më i madh, mbas shumë e shumë sprovash që më solli jeta, mbas 12 vjetësh me si e pritëm. Ishte edhe dëshira e djalit madh se ai çdo datë lindje kur frynte qirin dëshira ti ishte të kishte një motër ose vlla. Zoti deshi. Mezi po prismim djali madh dita ditës nishte më i lumtur. Prekte barkun, loste me barkun, dukshe sikur. Edhe gjithçka ishte në rregull. Në një moment, nusja pësoj një hipertension, duhet të shtroshe në spital, ditën që është shtruar, fëmija ka pas komplikacione, ka pas hulje të rafjet të zemrës, sepse është goditur plancheta nga hipertensioni, dhe ishte pa mundur të vazhdojnë të shtatzania, duhet në pritëshe. Më thëmë bëshe lavë për jetën e bashkëshortes. U futa në salë të operacionit për djalin pa shpresë. Pra nuk ishte rrafje zemre. Shkuam për 3 javë, vazhdoj në intubim total. Pyesja pediatre. Doktoresh në djalin që... A kemi ndë një tre? Zoti para në mbrapa. Nuk ishte asnjë shpresë për 3 javë. Pas 2 javësh pati komplikacion të rëndë dhe mendova se humba. E kështu me radhë për 1 muaj e gjysmë. Zoti deshi që një fëmijë u kthye në jetë. Po vetëm ideja, kur e mendoja,
që një zemër e vogël drifte dhe nuk u dorëzua asnjëherë. Kur që momenti që sodëm shtëpi thash, nuk kishte, më thënë, gëzime të madhe. Kalova gjithë të sprova në jetë. Mendova se kjo ishte lumturia më e madhe e jetës time. Në 2 muaj luftë në jetën, tani marrë vesh se ka një rrezik për sytë, pra retina e syve. Mendova se e kalua me hodhën, djali ishte mirë, mirë po jo. Tani është lufta më e vështirë. I maj vetëm thjesht ideja që i mbirë, në ta kaloj gjithë jetën në terë, i verëbër. Besoj që vdekja ime do ishte shumë e ëmbël. Para gjithë këtyre që po kaloj. Është një mundësi. Dhe në qofë se nuk bëhet brenda javës, do e humbi shikimin. Operacioni në Shqipëri është e pamundur për shkak se nuk ka anestezist dhe reanimator. Për moshën e djalit. Vetëm e shpresë për ne është spitali italian Bambino Gesù në Rom, i cili merë përsi për operacionin, por sa më shpejt e mundur. Operacionin kushton 20.000 euro. Fakti që është brënda javës, ne kemi të pa mundur t'i këndullojmë. Në gjendja ekonomike, duke menduar që 2 muaj në spital me 2 të smurë, mendohet qik vetë sa në ka kushtuar dhe kjo në dolje pa pritur. Kam vënë edhe shtëpi në shitje, po brënda javës e patëm të pamundur. Deri tani menduam që do shitet. Nuk ka ko. Ju lutem nga zemra një nënë. Ju lutem ndihmojeni ti mirë që mos ngele gjithë jetën në terë. Mos tjetë gjithë jetën i verëbër. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem mos më lini në terë ti mirë. Për që tjetën. Ju lutem, ju lutem, ju lutem më ndihmoni. Në fakt të umbyllën 5-6 raset e para, dhe del një rast e një fëmijë të vogël. S'mund të them kam pas fatin, por realisht jam marrë me këtë pjesë, sepse duke pas edhe një uri me mjekët që operojnë në spitalin Amerikan, në fakt në çdo specialitet gjithmonë kemi lënë një farë dere të hapur, dhe gjithmonë ju kemi thënë që kur keni raste, të cilat i shihni që kanë të ardhme dhe përfitojnë, telefonat i keni, na kontaktoni. Dhe du të hidhem të ato rase që ishin mbyll, o gjithë se cili për nesh, vetëm thjesht t'i thush, mbyll syt i 10 sekonda, e di shumë mirë që a do të thotë, të mos shohesh. Po një moshka që e vogël, që mos në baje mend asgjë, sepse tjerët ishin një formë njëre adult, dhe dytë pakten, Martila dhe Arditi. Nuk di, këtë rast personalisht e ka sjell doktor Nadoni, bëtë thënë pasi u patën bërë me shumë sukses e rastet e tjera, si do është këtë rasta. Këtu dorëzohemi. Arsye ishte ashtu si që Ceku dhe Ema, shprehimisht nuk kemi as anestezis për këto moshat vogla, po mi gjitha nuk kemi reanimacionin infantil, pra për fëmijët e vegjël. Sepse fëmija ka lindë në muajin e 7 dhe ndodha ajo që quhet mos pjekja e organeve.
Pra përveç mu shkrive nga një herë, po që në këtë rast Zoti e ka rrit nga kjo pjesë, ai rrezikon për shkolitje totale të retinës së syrit, të dy syve më saktë. Ku mund të bëhet, kuptohet që ne lidhet i kemi me Bambino Gjezun, bëhet në kohë rekord një epikriz dhe... Ati edhe anestezistët e marim për sipër, po që është koha shumë, shumë emergjente. Përveç kësaj, ka pas një vones në dhënë të përgjigjës nga natyre, sepse ma beso, edhe gjithë publiku janë kaq profesionist, sa që nuk duen nas një mënyrë të qedojnë në atë që thonë. Pra nëse e marrin për sipër, ata duen paktën të kenë të vërtetuar, ose të mirëqen, marrin të mirëqen, përqindjen më të madhe të suksesit. Në të kundërt, nëse e shohin që rasti nuk bën, ato thonë jo. Pra nuk abuzojnë aq më tepër tashmë që ka një farë lidhje e cila do të çohet edhe më tej me spitalin Bambino Gjezu, në të cilën, si më thënë, ato i kanë dhënë provat, por edhe ne kemi dhënë provat nga ana jonë, Fondacioni Firdevs ka dhënë provat, që ka qenë gjithmonë super korrekt në marrëdhëniet me... Në fakt, vetë Bambino Gjezu, si institucion dhe spital nga më të rëndësishmit në botë, është shprehur që për rastin konkret, ka thirrur të asistoj profesorin më të mirë. Se po ndërpres, kanë prit, përveç 2000 që janë super specialistat, i kanë prit opinionin edhe një specialistit të tretë, i cili është matë kajtë shumë që ta thosht atë ponë që s'ilin i fmin, që ta operojmë. Sepse nuk është mirë absolute e kollajt, sidomos për një moshë të tilë kajtë vogël. Në thanë, atë pak ditë ndanin nga shkolitja totale e retinave të syrit. Ashtu si që e thote e ma, 7-10 ditë, po të ndodhë shkolitja totale, pra shqitja e retinës së syrit, nuk kemë shanse që ta bësh ndërhyrin. Dhe i fmi është i verber për gjithë jetën. Bede sfida jonë që ishte shumë interesant edhe forma se si ka rjedhë historia e kidit, kur thot nëna i heri patëm humë shpresa dhe për jetën. Pastaj dërsh zoti që me ndihmën edhe të mjekëve kuptohet edhe gjithë atyre që i kanë qenë afër, që të paktën të vinte në jetën e kësaj bote dhe të kishte mundësi që të rrihte zemra. Tani, përballemi ne me një sfidë tjetër, duke qenë se i kemi hyrë kësaj gjëje dhe herë pas here na kthehet edhe neve vujtje bashkë me prindrit edhe familjen. Ne nuk jemi si ato që thuhet ka një thënje, si në Kuranin familart, që njerëzit që nuk duan të ndihmojnë, kur shikojnë një të varfër thonë, kishte dash Zoti i kishte dhënë këtyre. Edhe i bin shkurt, nga që s'duan të japin, edhe s'duan të ndihmojnë njerëj, thonë kështë darë Zoti kështë pasuru vetë këto, nuk ka nevojë të një, këto i kalon Zoti këshu. Kurse shpjegimi është që Zoti na ka sprovu neve, në këto raste, kur dikush është në vështirësia, do t'i gjendemi ne apo jo aty. Pra janë dy botë ndryshme, dy këndvështrime ndryshme, dhe unë më linë dikur e pash, sepse klipin se kam partë plot, që edhe unë, për shpirtin e babës tim që ka disa vite që ka udhëtu për botën tjetër, do t'i dhuroj 200 euro. Kushdo që don të komunikoj, numri telefonit që ka Sidi është i vendosur, e ka vendosur regjia aty, kur të ketë mundësi të paraqesi dhe numrin tim, që unë e kam dhe komunikoj me vlezri dhe motrat në përmjet telefonit, nuk e di a do kesh mundësia e ke telefonin e ne, da të shikojmë GoFundMe në ku jemi, sepse ne, apo është në ekran, ne kemi hedhur atë për para, nuk e di, ndoshta një orë, apo një orë gjysë për para se sa të fillon të emisioni dhe nuk e di. Tani është shuma 8.795 dolar. Pra për një orë. Pra, tani është ora 22:32, ne kemi hedhur para 3 orësh rastin i cili ka nevojë. Por kuptohet, pak më mbrapa do të pasqyrojmë edhe një rast tjetër i cili edhe ai është me të vërtetë i vështirë. Dhe në këto raste kur bëhet fjalë për dritën e syve, kur bëhet fjalë për një javë kohë, është e jashtëzakonshme. Gjithsesi, ne kemi një rregull, edhe jemi munduar ta shpjegojmë edhe herë tjetër, do ta shpjegojmë edhe sonte që rastet që ne marrim përsipër, edhe kur nuk plotësohet shuma, i plotëson fondacioni,
Po edhe kur shuma kalon atë që ne bëjmë thirrje, ajo shkon për një rast tjetër. Po. Po edhe në rastet Zoti i ka ndorë, ne zakonisht marrim raste shumë të vështira dhe në rastet që mund ndodhi që mblidhen lekët dhe mund ndroj jetë personi i cili për cilin jam mbledhur lekët, ato pastaj kalojnë për një rast tjetër. Ose siç mundet javës tjetër t'ia sjarrim gjithë vëllezër dhe motrave, nuk do desha ta përmendonte, për një rast që na ndodhi një fatkeqësi. U munduam pastaj që të gjejm zgjidhje, t'i kalojmë atë fond për një fëmijë tjetër ose për një rast tjetër, por pastaj pam që edhe familja kishte nevoja tjera dhe duke qenë se ishim mbledhur për atë familje, për atë fëmijë të asaj familje i cili ndroi jetë, ne një pjesë goxhat shumë se kaluam për t'i blerë një shtëpi dhe për t'i mundësuar disa gjëra që ato kishin nevojë, apo duke i vendosur ndonjë pension apo ndonjë gjë që e kanë të domosdoshme dhe të nevojshme. Pra, sipas situatës edhe sipas rastit, sepse vëllezër edhe motra të nderuara, ne marrim raste shumë të vështira. Dhe duke qenë se janë shumë të vështira, herë mund të jenë raste që është kancer, herë mund të jenë raste shumë delikate, fëmijët janë akoma dhe më delikat, dhe jo gjithmonë ja dalim. Mundohemi të bëjmë sebepet, mlidhen lekët, i dërgojmë në spitale që janë elitare, se edhe ne kemi krijuar eksperiencën tonë. Ka edhe shtete sot që thojt i bëjmë gjitha, edhe kur e dërgon fëmijën e shkret, nuk e bëjnë. Po e kanë thonë për të fituar edhe në një lek, Zoti na rujt, bëhet nga irë biznes edhe me anë spitaleve. Po gjithsesi, jemi munduar, dhe kjo është prej besimit njerëzve se në kohën që ti do të bësh një operacion që bën shumë, edhe spitali është i nivelit lart, po ti si mbledh lekët, do e provosh herë, do e provosh dy herë, në tretë do thush, unë nuk e bëj dot këtë gjë. Po shiqur Zotit deri tani, e inshallah sa deti madhi Zotit dhe sa ne të rezonojmë me ato të cilët jemi të bashkuar, ne mundohemi që të bëjmë sebepe të plota duke dërguar në një spital elitar. Për shembull rasti e Kidit është shumë i veçantë edhe në Bambino Gesù, nuk e kanë marrë doktorët përsipër pa rakorduar me doktorët më të mirë të Italisë, të cilët do vinë nga spitale të tjera, pra ka shkuar edhe deri këtu. Ky është kujdes shumë i madh. Se kemi pa edhe raste, Zot na fal, si di e din, ndoshta më mirë se sa unë që kur ka pas edhe për t'i dhënë ndonjë pjesë të organit që ka nevojë fëmia, edhe prindërit janë më 10 herë. Ka thonë, të shof, si a jap dot, ndoshta jam smur vetë, se çfarë s'kemi pa dhe çfarë s'kemi dëgjuar. Por, neve, e që kemi hyrë në këtë gjë, nuk e kishim menduar që do të ngarkohemi kaq shumë, as që do të ndihmë me emocion kaq shumë, por jemi munduar që shumicat e rasteve t'i plotësojmë maksimalisht. Edhe aspekti që plotësojnë lekët, por edhe spitali të jetë prestigjios dhe mjekët të jenë më të mirët, me bo sebepe sa më shumë. Vëllezër, motra nderuara, kush është nda për të udhëtuar botën tjetër, do udhëtojë, ne nuk e kthejmë dot. Po që ka nevojë për pak dinjitet njeriu, dhe ti krijosh disa kushte që minimumi i lehtësohen dhimbjet dhe maksimumi shërohet, duhet të jetë e drejta e çdo individi që jeton këtë botë. Ne mundohemi të bëjmë këtë më të mirën, të japim mundësi aq sa ne mundemi, se hallet janë të shumta. Po ne kemi thënë, hallet që neve mundohemi të kryejm janë pak në krahasim me hallet e mëdha që ka Shqiptaria. Por modeli që ne mund të japim për shqiptarët, ajo mund t'i përfshijë që të gjithë. Lis, duke pas parasysh këtë që sa po the, jo më kot, dhe më thonë, prandaj quhet dhe fondacion, vjen nga fjala fond. Dhe jo pak herë, fondacioni ka bërë dhurime, po i qujmë brënda për brënda vetës, po a bërë thirje, se ndoshta nga që kishim rasin e Kidit shumë të shpejt dhe duhet hidhe, duhet bëjë thirje për të. Ato 5 rase që i pat, kanë vajtë dikute 30.000 euro, dhe të më drejten me shumicën e tyre më ka taku që t'i marrë mesajet dhe po ju të regoj motra vëlezëre se si funksionojmë ne, ne nuk përgjigjemi përsa ko mjekët nuk në kanë dhënë një dritë jeshile se qëfar duhet ndodhi me rastet tila. Dhe më thanë, vjen mesajë, ja kujtoj për shumë dhe rastin e Ermal Pietrit, po a shkrujt i atin të cëllarin tim dhe nuk i këthea përgjigje, sepse kërën një anë emocionale të këprindrit, kur ti përgjigje, thonë, e kanë marë përsi për atë fondacionit Firdez dhe do e zjidhin. Fat keqësisht dhe fat mirësisht njerëzit besojnë, por ne jo çdo gjë që e marrim përsipër mund ta zgjidhim. Prandaj ne nuk marrim përsipër çdo gjë. Vetëm në momentin që 1, 2 ose 3 mjek visim akuzon, thotë ti je manjak mërbur, thotë.
Unë du të pysë tre mjek dhe kjo bëhet që amaneti atyre shqiptarë që kontribuojnë, duhet të shkoj pikërisht aty ku zgjidhja merë po themit pak të 100% të suksesit. Dhe rasti Erkidit ka qenë i tillë, ishin mjekët tashmë që thanë fjalën e tyre në Itali, pasi u stepën dhe kanë ndenë në pritje, po thuj se mbi 5 ditë, dhe më thanë një javë, dhe pastaj këtu futet autoriteti në cilin ato funksionojnë. Dhe nuk mund të japin kurrë një përgjigje e cila nuk është si çdo desha, edhe si ti ke komunikim, mund sësh se kam shumë komunikim, po një falenderim dhe për mjekët, për mjekët që ne kemi lidhje se ka mjekë edhe Zotin na rujt, të flasim drejt. Ka mjekë edhe të ftohtë fare që me qenë të vdek familjari, i është bo monoton. Por, me ajsa të kam pa, nuk kam mjekë që s'ta hapë telefonin, edhe s'të respekton dhe të shpjegon për halin. Sepse, politika, sistemi drejtsis, sistemi arsimor, dhe sistemi mjekësor, janë pikat nevralgjiket një shoqërie. Po shkun këto drejt, shkon popli drejt. Po shkun këto drejt, zvun njëri. Po shkun këto shtrembër, Zot na ruaj. Për këtë arsye, ne jemi çdo kohë dialog me mjekët. Dhe i falenderojmë që nuk mërziten kur Sidi i merr, i pyet, edhe ato e hapin telefonin, i hapin përgjigje dhe kanë filluar Sidi edhe të na japin ato raste, po, thonë që është edhe ky rast. Janë koherencë plot edhe se shumica e tyre janë në mosha, domethënë që kanë fëmijë vetë, janë prind, dhe me atë kujdesin prindëror, bile doktor Nadoni që ka sjellë rastin e Erkidit, thoshte sido, po ta them, nëse nuk bëhet, dhe thoshte limitin kohor, si më thanë, një javë, 10 ditë, nuk do shojë më. Është gjynaf sepse ne këtu nuk e bëjmë dot. Dhe po të them thote me pastërti që mund të jenë shumë të pak ta vendet në botë që mund ta bëjnë një ndërhyrje të tillë. Edhe bravo, për rrjedhoj. Kjo është ndim. Pikërisht. Kjo është i bamirësi. Sqaroj më diçka, e? Ai fëmi, kur ka bërë peshimin e fundit në 20 prill, ka qenë vetëm 1.7 kg. Sepse ka lindë prematur, ka lindë 7 muaj. Dhe tashi nuk e di ai ka arritur dot 2 kilet. Dhe do një kujdes të jetë veçantë. Përfitora është e pasë se me çfarë punohej në raset e njerëzve të rritur me mikroskop, çdo gjë sterile e tje përfitero për një krijesë që është kaq, as gjysmë metri. Më thënë, du realisht i falenderoj gjithë ato, se nuk i diet kur të kujt janë kontributet, që ato 5 motra dhe vlezër që kanë marrë kujdesin e plot, sot janë shnosh si kokra mollë, dhe të 5 raset kanë shku me sukses të plot. Mos harrojmë që ato mund të humbin një shikimin. Po, shumë sa. Për respekt atyre që na shkruajnë sit, përshëndetje Elvis thot për këtë voglushin do të ndihmojmë me mundësitë tona. 47 mi e përshtypin që është Suedia, dhe thot janë 1500 nok. Do të jetë leku që është atje. Moneda e mos është Norvegjia kot? Sepse një nga ato vende skandinave duhet jetë, sepse edhe ne kemi fëmijë thot dhe e dim çfarë është për një familje një fëmijë. Ne si familje donojmë çdo herë që të shohim në televizion, besoj se do të më njihje po të shënoja me numrin tjetër. Siç duket duhet kem pasur numrin. Zoti ja shpërblef, nuk e di se çfarë leku bëhet fjalë. Norvegjia. Zoti ja shtov Norvegjia. Është Norvegjia. Sa po dhurova thot një vlla tjetër nga Gjermania, 100 euro për të sëmurët. Zoti i shëroft. Zoti ju shpërbleft edhe ju begatoft. Mesazhet kanë filluar, më mbrëmë Elvis, jam dritoni nga Austria, 43 në fakt ashtu është, 100 euro për këtë voglush të vogël, inshallah Zoti i ndihmon edhe e shëron. Përsëri 49 Gjermania, më mbrëmë, ju falenderojmë ne për ndihmën që po i bëni, Zoti ju begatoft juve dhe ata që ndihmon. Por unë duhet t'i jap 200 euro të hënën, ja u dërgoj në llogarinë në Gjermani. Këto pare shkojnë për fëmijën e vogël. Zoti është shpërblyer. Një vëlla tjetër nga Shqipëria, 100 mijë lekë do t'i jap unë për bebin e vogël, thot, edhe mund t'i sjell te xhamia ose të më jepni një adresë. Vëlla i dashur, nuk kam numër, po e shoh që është numri i Shqipërisë, por nuk kam emër. Ne nuk marrim lekë në dorë. Lekët hedhen në bankë,
ose nuk është e mundshme. Për shembull, nga jashtë na thonë me Western Union ose me MoneyGram dhe i themi jo. Sepse edhe atje do shkosh do t'i marrësh në dorë. Ne prandaj shqyrë Zotit ja arritëm me shumë vështirësi që të hapim numra llogarie dhe fondacione në shumë shtete të botës për të qenë në mënyrë sa më korrekte afër me ato që janë. Se Zot na ruaj, e para nuk është mirë të merren dorë, po e dyta imagjino të merren lekë në dorë pa i që t'i jep, ti se njef ai mund të jetë i fut në probleme të ndryshme. Pra mund të jenë lekë jo të lishme. Dhe Zoti na fal, do me bë mirë në gjë që der. Kështu që kush ka mundësi me bank, kush ka mundësi Zoti ja qujtë për njetin edhe për dëshirën që ka pas. Familia Vrioni nga Tirana dhuron 1.000 euro, Zoti ja lesov vuajtjet prindrëve. Bravo. Këtë e zë mesajji për të jenë transparent. Po këto që janë numra këshu pa emra, s'kam shumë qefë se ka ca që e regjistrojnë aty edhe i shkrujnë pastaj për në i mashtrim, për në i gjohë, Zotin a falt se qa po bëhet. Por është familja Vrioni, unë nuk kam, kam vetëm numrin 68200 në meradë, por nuk i kam të shënuar se kush janë. Zoti inshallah ja shton edhe i begaton. Sepse 1.000 euro është 1.40, ishte 20.000 euro, apo jo? 1.000 euro është 1.40 e nevojës që ka. Po në qofë se mundet edhe njerë GoFundMe-a të shikojmë ku jemi me... GoFundMe-a ka... kapur shifrat 10.182 dolarë. Dhe deri tani kanë kontribuar 280 donatorë. Atëherë, në qofë se familja Vrioni ishte 1.40, 10.000 euro është 1.4. Po. Që jemi në rrugë të mbarë, inshallah, se besoj edhe familja po na shikon, edhe Giti është i vogël, nuk e kupton atë që po bëhet, por Zoti i ka punët me plan matematikor, do shta e ka jetë në gjatë, kur ta shikoj këtë do thotë, wow, unë kam qenë i pafajshëm dhe i smur, për pasapas shqiptar të mrekullushëm që kanë përkujdes për mu, pa edhe unë do bëj mirë e do të ndryqoj shqiptarin. Në kërë që di. Një mesazh tjetër thot nga Italia, sa po nisa edhe unë 50 euro për djalin e vogël, Zoti u mundsof sa më shpejt. Sperimentare. Si ti je me italishtën mirë? Sperimentare është italisht? Sperimentare është me eksperimentu. Eksperimentale. Eksperimentale, nuk e di pse, ndoshta kur shkruhet ka shkruar gabim. Krijohet. Do u mundsof sa më shpejt çlirimi nga Bergamo, por ka edhe një eksperimentare. Qlirim në e thuj, qa ke pas i qëllim me këte apo ta ka kap të stjera gabim. Por 50 euro po ka dërguar edhe transferën që e ka bërë si zhuket nga celulari direkt. Një mesaj e kam nga Zvicra 21, mbrama Gjergje Elvis, Sidrit dhe Enejda, jemi Faria dhe Amina, duam të ndimojmë ekidin ton. Kjo është shumë e bukur, ekidin ton, do shta hera parë që e shikojmë për zemrë shqiptarit re fort. Ekidin ton të ndimojmë me 100 franga të hënën e bëjmë pagesën. Këto janë dy gocat që na i kanë çuar edhe me foto. Si kemi po që nuk kemi të regu foto, por kjo ishte një foto që ishte dërguar në këtë qas, mi mbroma, Elvis Zoti ju bekof të gjithve dhe stafin gjithashtu. Urojmë që lutja saj nënë të bëhet realitet. Në emër të vajzave, Elvana, Eneida dhe Poema. Mashallah, dhurojmë 50 euro për këtë engjil të vogël, të anën i edhim konto, Zoti ju bekatoft. Ishte edhe një Eneida të brënda. Edhe Eneida, po, shu që jemi... Një mesazh vjen thotë ajo që thoshte italisht është sperare. Shpresë? Po. Speranca është shpresë, sperare me shpresu. Do thonë e ka bërë donacionin duke shpresuar që do të shkoj tani, atje ku ai do. Këtë mesazh ma sjell Fatma, po që tani a merret me bicikletat, a me jetimet, a me sperare, unë këtë kuptoj. Fatma merret me shumë gjëra në ditën e kohë. Ne gratë kemi një gjë që jemi kështu menaxhere për të bërë shumë gjëra në të njëjtën kohë. S'ka diskutim. Është e pamohueshme. 393, thotë, a mundeni me qartësuar
numrat e logarive bankare me respekt e gazment Masini Itali. Më thonë drejtën, në Itali akoma ne nuk kemi hapur një numër logarie, besoj në sezonin tjetër shqiptarët për shqiptarët do t'jetë gati, po ka ato etapat e veta dhe me thonë drejtën e Zotit, na duhen edhe njerëz shumë besueshëm. Dhe ne s'jemi vet atje. Edhe nuk ka turp, mund vjet turp pastaj me dalmo këtu, që të mlidhen legët atje dhe dalin e i mashtru Zot na fal. Ikën legët, si do dalim ne para njëri tjetrit. Dhe jemi mundu atje ku hapim përpara numrit llogarisë dhe fondacionit gjem njeriu në besueshëm. Pasha të madhin Zot. Deri tani ato njerëz janë gjetë. Fusin nga xhepi edhe qindarkën që argjohet e bëjnë raportin e plot dhe transparent. Zoti ja shpërbleft pasha të madhin Zot. Dhe flitet për shuma, jo të vogla, janë këto që mlidhen. E njëri u rejet nga leku. Po shqyqyr, Zotit janë njëri si i kemi njofë në dër vite, pa na shku në mëndë që do visë kjo situatë. Po miqë shok, tafërm, që e dim që janë besnike dhe nuk i dopson leku. E din që atë që e kanë halalin dhe djerëse në vetë, ka për t'i shku në pa funësi. Ajo që është e fukarajt, e të smurit, e ati azbojt fjalë që me e pret. Përndaj, në Itali jemi duke kërku edhe mundësit, se ne zakonisht kontaktojmë atje me studio ligjore. Se bëhen gjëra serioze, se edhe njerëzit që përfaqësojnë këto fondacione duhet të jenë qetë, jo të kenë probleme me shtetin e me këto. Pra çdo gjë bëhet ngadalë, po bëhet e saktë, që të bëjmë mirë e mos na zej sikleti duke bërë mirë, edhe pastaj të fillojnë gjëra që nuk i shërbejnë asnjërit. Kështu që japim përgjigje që së shpejti do ta realizojmë këtë gjë të mirë. Nesër, thot pra familja Vrioni, nesër është e diel të hëngnën, i kalojmë në bankën Credins, pra vazhdon shpjegimi për 1.000, ai që ishte 1.500 nok është Norvegjia, dhe ne e gjetëm duke të nejta, apo jo? E gjetëm. Po gjithë se si... 150 euro, po ta konvertojmë me euron. Shëndetje Elvis, kam dëshirë dërgoj 100 franga për voglushin e vogël. Nëse ka mundësi me më treguar, ku t'i dërgoj parat, 41. Që ose është e mundshme, po më duket se regjia aktualisht është numri logaris në Zvicër, duket se jemi aty ku duhet, se numri është 21, dhe besoj, kur është në celular, mund duket pak e vogël, por nëse është në ekran e televizorit, besoj edhe me një foto që mund bëhet dhe zmadhohet, dhe më qofë se vllai është duke na parë ose motra, kjo është ajo që është shpjegimi. Më mbrëma jam Selimi nga Struga, 100 euro për bebën e vogël, më prej ku rasti shumë, Zoti e shëroft, Zoti ju begatoft, dhe ju dhënë mirësi edhe juve. Si që ishte është mesajji prapë që merë dhe shparë për 200 eurot. Për shëndetje Elvis, mund të dërgojmë të hënën legët të Credit Bank. Jo Credit Bank, mos është bank tjetër Credit Bank, ka Credit Bank, apo Credit Bank, nuk vim. Atëherë, Credit e kanë gatruar me Credit Bank, shu që bëhet fjalë për bankën e cila ne e shpalosim aty, është banka e cila është e fondacionit në Shqipëri dhe mundet ditë në hënë, sepse këj numër është prapë nga Shqipëria, mundet që ti dërgoni. Kam edhe i pytje prapë nga Italia, jam në Itali, si mund dërgojnë dhe një euro për këtë fëmin në qëfar numër logarie. Deri sa ta apim në Itali, mundesh në numër e logarisë në Shqipëri, në Gjermani ose në Zvicër. Besoj se që ti e në taksat sa më të vogla, ose ndoshtë në bashkimin e Europian nuk ka taksa fare. Sa të shplo dhe mund shofim GoFundMe. Po, GoFundMe ka shkuar në shifrat e 10.792 dolarë. 304 donatorë, ndërko të shikoj disa nga shumat e dhuruara, Ifraim Kamili ka dhuruar 50 dolarë, Tahir Tahiraj 100 dolarë, Vjolca Rama 50 dolarë, Anonim 10 dolarë, Anonim 20 dolarë, Angelina Tarko 100 dolarë, Lindita Ramani 50 dolarë, Naime Sopi 100 dolarë, Magbule Sadiku 20 dolarë, Parashevi Pala 60 dolarë, Anonim 5 dolar, Anonim 6 dolar, Arben Dedja 10 dolar, ka dhe shumë anonim me shifra të vogla, 5 dolar, 10 dolar, 15 dolar,
Altin Jahja, 100 dolar, Joni Capo, 25 dolar, Kujtim Selmani, 50 dolar, Gjergji Kinolli, 20 dolar, Murat Dalti, 50 dolar, Bekim Ademaj, 10 dolar, Fexhrie Demolli, 20 dolar. Në fakt, diferenca nga njëri mesazh tek tjetri vërej që është me minuta, një minut edhe më pak nga donatorët, pra. I duroj, thot, 50 franga, një shumë modeste, po nga zemra dhe ka një të kuqe kështu. Se unë i kam qef për irës vërtetës dhe atë që vjen nga zemra. Zoti e shëroft, edhe juve dhe kretë shqiptarve, zoti u bekoft, pagesat bëhet hanën, inshallah, për beben e vogël 21. Këte mesaje kemi nga Zvicra. Shëndetje Elvis, doja dërgoja 50 euro për fëmijën, prapë është Italia, po më thuaj adresën ku ti dërgoj. Urgent, fondacionin në Italisit. Ti e ke obligim se italishtën e ke si Shqipja, e fletë shumë mirë, avionit, atje, edhe kontakt me studion ligjore, edhe hapet numri logaritë. U thau, bo, në fakt i kemi nga hy shumë në hak vlezërve dhe motrave që janë në Itali, sepse nuk janë pakt në kontributet e tyre, dhe unë kam për para një, a është gjithmonëshmi, s'po ja them mi emrin, Ardi, mi with minis, e thot për erkidin e vogël, 50.000 lek vjetra ose të thot. Zoti e shëroft dhe inshallah e shkon në barë ndërhyrja. E di mund të kuptoj diri diku se qa do të thot sytë, se nga ndërhyrja që kam pasë, syzet e mija tash 20 vjet janë me numër 23 prizmatik. Unë i shkruj nërko, zoti që përblef më vla, po mos shko për te mundësive dhe përgjigjet. S'po munem me nej, po kontribu pasha zotin, s'po munem. Zoti e shpërblef. Në kam i mesaj interesant. Sid, po duhet ta kujtojmë pak, pastaj. Nërko kanë fillu vinë edhe këtu shumë mesaje, visë, kështu që të lutem shpejto. Jo, është interesant për faktin se thot është nga Shqipëria. Thot, më mbroma, zoti Elvis, jam baba i Teadrias, që ka kry operacion nga skolioza. Teja. Teja. Po e ka shkryt e emrin të plot. Edhe unë thot, për këte engjel, do të duroj 50.000 lek në numrin e logaris. Donë zdonë bëmirësia këthehet. Êshtë rastë që e kemi dhe nësit? Po, teja, po. Ate e regjia është në sprov? Jo, jo detyrimisht, regjinë se vem kur në sprov. Jo, jo, vetë ajo angazhohet për të gjetur atë. Êshtë një rastë që ne kemi bërë me skolioz, sepse skolioza është shumë e shtrejnë. Babaj i teja, se është duke e parë emisionin, thotë, kam mundësi 50.000 lek të ja për këte engjil të vogël. I gjo me të vërtet emocionale. Dhe me që po cek skoliozat, them që Fondacioni Firdeus ka mbyll, mund të themi kësho, një shifër rrëth 350.000 euro për disa skoliozat dhe sërish janë në kontakte me Spitalin Amerikan për të bërë skoliozat tjera. E kemi thënë... Janë pa thirje... Janë pa thirje. Pa thirje, gjatë muajt e Ramazanit. Janë pa thirje dhe normalisht që mjekët kanë thënë fjallin e tyre, duke trajtu, si më thënë, në sens kohor ato të cilët janë në problematik më të madhe. Ata që kanë nevoj për ndërhyre më urgjente. Nuk du t'ja për emra, sepse do i shofim një avet në vijim, por ka personat të cilët nuk ngrien më do të në këmbë, kanë përfundu në karrige. Jo të gjithë mund t'i kurojmë ne. Sepse gjithmonë mjekët thonë, ky merret për si për ky jo. Ka pasë nga ta rastet të cilat janë spostuar në vitin e arshëm. Por e rëndësishme që fondacioni ka marë për si për rastet pa thirje. Jo se fondacioni i preu vetë leket me gërshërë. Janë parat të cilat janë kontribute, të cilat janë akumuluar dhe normalisht që nuk kanë shkushkojnë askun tjetër përvese në shëndetin dhe në problematika që kanë shqiptarë. Në fakt... Në fakt edhe rast i Teas, që sa po përmondën është në rato rast e pathirje, kështu që edhe pse qunat e të gosat e regjia i kemi shumë të mirë, nuk mund të pasqyrojnë të rast, sepse është një rast pathirje, që ne mund të kujtonim, për shumë që kjo është Teja. Po, është e vërtet. Nuk është dënë emision, është regjistruar, po së është dënë emision. A, së është dënë akoma, o, dakord. Do i epet, atëherë do të kujtojmë dhe këte mesaj. Elvis,
Edhe unë nga Zvicra, Selvia dhe Avdi Avdimetaj. Ndihmojmë fëmijën e vogël, Zoti bëft mrekulli, si kur vetë stafi juaj e ka një tre me dur, kështu si kur përbon lutja, tre zemra sit edhe figura nga këto që tregojnë dashuri dhe mirësi shqiptare, dhe ne bëjmë thot një donacion me 100 franga, nesër e bëj pagesën, Zoti ju ashtoft edhe ju begatoft familjarisht. Kemi një mesaj tjetër nga Zvicra, 21, mimbroma, Elvis dhe të gjithë stafit që jeni kaq shumë të mrekullueshëm. Lutemi që ai fëmi të shërohet. Nga familja Luma, nga Ferizaj, me banim në Zvicër, dhurojmë 300 franga. Ferizaj është i Kosovës, si që dim gjithë, dhe rastet që ne kemi mbyllur, sepse më shkruajti përfaqësuesi i jonë i Kosovës, Sulejmani, dhe tha, lutem sqaroje që këto që bëhen pa thirrje janë edhe shumë në Kosovë. Edhe unë po gjej rastin t'ja plotësoj dëshirën që kishim për të thënë që rastet që mbyllen me skolioz apo me gjërat nga më ndryshmet, edhe janë dhe në Kosovë dhe në Maqedoni, dhe kuptohet atje ku ka nevojë në gjithë shqiptarin. Mimbroma është prefiksi 42, nuk e di si 42-shin sikur nuk më kujtohet, gjithsesi për shpirtin e gruas time thot, dhuroj 50 euro për këtë fëmijë të vogël. Zoti e ruajt inshallah Ermali nga Shkodra. Për shpirtin e gruas, pra siç duket, bashortja e tij ka ndruar jetë dhe për shpirtin e saj dhuron 50 euro. Unë kam fakt shumë mesazhe që pas kam shkëmbyer dhe 52 që e ka Slovakia. Pra sot na është bashkangjitur edhe Slovakia. Slovakia. Zoti gjithë të afërmë të tonë që kanë ndru jetë, janë ndryshof shpirtin atje ku e kanë. Ridvan Shaqiri me familje, nga Zyriu, japim 100 franga për voglushin, Zoti e shërof sa më shpejt. Vetëm sa i paguajta me bank online. Ka njerës që shpejtojnë që atje që e kanë njetë të bojnë, unë do të tregoj, jo vetëm për transparencë, për këto zemrat, që bëhen më shumë dashuri, ja ku janë, Aneda, Sid, edhe ato zemrat këshu me shumë dashuri që ne i dërgojnë lezrit edhe motrat tona që tregojnë ajo që bëhet si dhurim bëhet me shumë dashuri dhe respekt sepse në fakt librat e shenjë thojnë më mirë një fjale mirë se sa një dhurim me fjale në keqet që e shoqëron kështu që po ku bëhet dhurimi dhe me zemër dhe me dashuri kjo është mrekulli që s'ka të paguar përshëndetje Elvis ju lutem ta ndimoni këtë fëmijë të vogël. Dhash Zoti të ketë sukses. Ndimoj dhe unë me 200 euro. Abdyli dhe Gjyle Kastrati nga Shtutgarti. Ju faleminderit për punën e mundin e Zoti ju ashtë përbleft. Pra si me thonë, a i shumë e ka prek, rasti sa thot, a mos e leni pa ndimu, mo të një se jemi prek shumë, edhe vetë bojnë, si me thonë, shkake dhe sebeb që të dhurojnë edhe ta çojmë përpara sa më mirë. Ndërkohë GoFundMe ka kapur shifrat e 11.962 dollar, pra pothuajse 12.000 dollar. Ndërkohë shkojmë në Austri. Mirëmbrëma Luis Sidrit e Neda ju përshëndes. U ndërua 100 euro nga Austria. Kam fëmijë vetë dhe di çfarë është për familje. Dash Zoti fëmia ka shërim. Respekt për juve çdo herë ju përcjelli. Faleminderit ju që kontribuoni. Për shëndetje, thot, edhe 100 sterlina për voglushin, plus 24 është Londra. Është Anglia. Ka dërgu këtu edhe screenshotin e dhurimi që ka bërë, pagesa për në Firdeus UK, pra në Angli. Sa po i nisa, plus 39 është, në Londra, Italia. Sa po i nisa, 50 euro për djarën e voglë, Zotë ju amundsof sa më shpejt. Ah, po, është njëti mesaj, fakt që ju kishtë ardhe dhe ju visë. Doja me shkruaj të shërimin. Përshëndetje, vëlla Sidrit, po të shkruaj nga Norvegjia, ju ndjek çdo herë. Jam donator i rregullt, më e çan mundësit. Sonte do bëj një dhurim për këtë voglushin e vogël, por doja edhe t'ju thoja se mund t'ju ndihmoj me një llogari bankare në Norvegji, nëse ju dëshironi. Zoti ju bekoft, urime nga Puka. Nuk e thot emrin fakt, por sidoqoftë stafi jeton në Shqipëri apo jeton në Norvegji? Në Norvegji.
jeton në Norvegji. Ka një mesazh interesant, si mund ta lexoj? Po. Përshëndetje Elvis, sot jam Fatmiri. Prej Kosove. Ej, kam shit një prom. Dhe me datë 22 të muaj i marr lekët. Dhe më thonë, tokën e ka shiti, ka bua të procedurat, po në datën 22 i merë, sa është data sot? Sot është data 14? 14. Për 8 ditë. Dhe sot në emër të nënësimet ndjerë, që i kanë ndruar jetë, i dhuroj 300 euro për vëglushin e sa po lindur dhe juve zotë ju shpërbleft. Gjëve shpërbleft. Për shëndetje nderuar, 250 euro nga familja Dervishi, zoti i shëroft inshallah. Familja Dervishi nga Frengova, me respekt për ju dhe stafin tuaj, jeni të mrekullueshëm, ju jeni të mrekullueshëm që dhuroni, zoti ju shpërbleft. Është ky mesazhi i cili fatpirësisht është i mbush me zemra. Do të nisë një mesazh me 30 zemra, sa dush të me që i ke ka qirë. Ka një, gjdo episod që kemi në shqiptarët për shqiptarët, merë ato gjërat e veçanda. Filim fare, kemi pas i gjotë bukur, sa ishim të ndarë në troje në zemër një. Dhe kjo u vullos thell. Edhe e dyta, në të sezonin e parë dhe dytë, ishte babaj dhe nëna si djeli dhe hana. Pasta i këshu ka vazhdu. Në këtë sezon shikoj dy gjëra që ne po na bën, është një kush gëzon jetimin e gëzoft i madhi Zot, dhe e dyta janë zemrat që na sjellin me dashuri shqiptarët tonë. Janë ato gjërat interesante që bëhen sepse emisioni ka pak ngarkesë emocionale, por i vërtetës dhe ne her pas here e zbusim atë që ajo gjendja e madhe emocionale që na krijohet gjithë secilit, sinqerisht po ju them, gjatë javës kur isha më duke djelën, kësha dalë me familjen, edhe ditën e djelë si ditë pushimi, javës që kaloi. Edhe ulem, bomi se shbomi i bisedë, dhe filloi Fatma. Ishte i rast për Zotin, sa mu, a do mleshi, thashtë pak të nësot që kemi dalë. Për ditën e djelë, mos ma hapë mua bet, i thashtë pak të në tani që jemi duke neti, ishi dhe fëmijët, sepse direkt e sabit mua beti, opë ngushtoash. Të janë raste shumë, shumë të rënda. Kështu që, prandaj dhe emisionin ngrehet në një gradë emocionale, pastaj dhe ne e ulim pak atë se natyra e njeriu të është besoj duhet t'i themi regjis, numri, po është në të djathën e ekranit, është numri që mbaj unë. Po, ta zmadhu. Ndoshta duhet zmadhu një qik ose diçka se nuk po jam rezultativ me mesazhin sonde. Por si se i kam disa këtu dhe kam një vëllai nga Shqipëria, sepse është prefiksi plus 355, cili shtet është? Shqipëria. Dhe ka dhurua dhe herë tjera në fakt. I kam këtu të shkrujt me, duhet jenë ledzu me siguri, thot 200.000 lek për lejan, thot 100.000 lek për dy jetimet me respekt, e thot edhe emrin Roshi. Sërish sonte, mi më brëma thot, dhuroj 200 euro për voglushin e vogël, respekte, bukurosh gjika, zotje shëroft. Edhe ty bukurosh, zotit as bukuroft jetën, se vetëm me tre mesajë si për e sho, sa ke dhuru, dhe më thanë. Përfitore, që mund t'jetë bënë këto 4 vite të emisionit. Për shëndetje, familja Sope, nga Slovenia, 100 euro për bebin e vogël. Mos ishte njëjti mesazh vis, sepse dërgojnë në të dy numrat. Duhen të jenë sigur që lexohen, domethënë. Edhe që tamam, mos. Përshëndetje, jam Xhevdetin nga Gjermania, ju dërgoj për rasin e voglushit 100 euro. Zotja shpërbleft. Përshëndetje Elvis, 50 euro për voglushin, sërish është nga Gjermania. Domethënë, vëllezërit kudo që ndodhen, dhurojnë. Kam një mesazh interesant, do të isha të ndaj. Thot, përshëndetje krenaria e shqiptarve. E ka fjallën për gjithë në, e ka fjallën për mesazhin që japim. Jam Saranda nga Rauveci i Kosovës. Nuk kam mundësi me ndimu me para, vetëm lutem more Zotë, ndimoj voglushit dhe juve në këtë rrugtim hynor që bëni për shqiptarët respekte. Bravo, Saranda.
Në fakt edhe ti jesh në lutjet e dikujt dhe të lutesh për hallën e dikujt tjetër, s'ka diskutim. Është gjë e madhe. Kështu që nuk është vetëm paraja ajo që ndihmon, po lutjet drejt plot fuqishmit janë ato që bëjnë të mundur. Është e vërtet. Kam një mesazh mimbroma. Jemi dy motra binjake. Donjeta dhe Donita. Dhe ne jemi lind në muajin e 7, si ajo bebe e vogël. Por ja kemi dal. Thot, 200 euro që kemi mbledhur për vllajin ton Diarin, për shkak një sebepi që ka pas, ne duam t'i japim për beben e smur. Jemi familja Rudari nga Lipjani i Kosovës. Jetojmë në Gjermani. Dhe lutemi që ky fëmijë të shërohet sa më shpejt. 200 euro t'i dërgojmë të hënën. Pra janë tre engjëj, dy motre binjake dhe vllai vogël që ka pas një sebep, kam mbledhur për atë 200 euro pa e ditë. Janë duke parë misionin, edhe këto tre engjëj që uni kam foto, ka dhuruar 200 euro. Po i themi mamit edhe babit, të këtyre fëmijëve në i dhurat vogël t'ja blenë se në vinë ka shumë shumë keq. Shumë që... Po, ndo. Kam plus 39 Italia, shumë aktive Italia sonde. Elvis dhe Sidrit, zotë, jo është për bleft për gjithë shka që bëni, kam tax, thot. 100 euro për fëmijë që kanë... ka dërgu, atëherë ka dërgu edhe më përpara, dhe kam screenshotin tjetër që thot dhurojmë 100 euro për rastin e bebit vogël. Sërish, pra kanë dhuru edhe për rastin që kemi pas të nënës në koma dhe ishte më poshtë, sërish mesazhi për sonde. Për familjen e Xhavitit. Po, për familjen e Xhavitit. Lajmi mirë është që 1000 euro për familjen për pension. Kalun për pensionin për këtë muaj. Lajmi mirë për familjen e Xhavitit. Dalla lajme të mira presim edhe për bashorten, por ka filluar përveç shpisre edhe pensioni ose në përkraja sociale, mund të themi më mira, se pension është pak. Për shëndetje vëllezrit Astrit e Ardit Agushaj, 100 euro i dhuruan për bebin e shërim të shpejt e lusim Zotin. Zoti është për bleft ju. Muhammed Kolmekshaj nga Gjermania, 50 euro për bebin e vogël, Zoti ju rujtë. Vazhdo visë sepse duhet të kesh shumë mesazhe. Po, unë ndërko bëjshë screenshotet që ti kam. Përshëndetje, thotë, unë jam Resuli nga Prishtina, jam 12 vjeç. Po të punoja, do ju donoja, por unë jam i vogël, por lutem që ai fëmijë të shërohet sa më shpejt. Mashallah. Resul, inshallah rritesh e bohesh i mbar, por e fillon nga vetja jote, nga familja jote, nga fisi jote, nga tafërmit, nga komshiu, edhe pastaj atje ku ka nevojmë që ose tipet më shumë. Desha ta potencoj këte, ku shka mundësi, e pare du t'i bëj mirë vetës, shu thot i madhi Zot. I jepet mundësi për më shumë, duhet në familje. Sa më shumë kalon ditët e jetës, sa më shumë shkon drejt moshës pjekuris, 30, 40 është kulmi moshës pjekuris që fillon hynë moshën totalet pjekuris, kur shkon moshën 40 vjeç edhe vazhdon, ke i përgjësi të jetës shumë madhe. Më vjen shumë keq. Kur shikoj moshë 40 e mbrapa që silen si adolescent. Në 40 vjeç e mbrapa, ti s'mund silesh më i tillë, do t'je shumë i kujdesshëm dhe shumë i fort, sepse nëna dhe baba po hapin sytë të këty se kanë nevojë se ato po shkojnë moshë thyrë. Bashortja dhe fëmit, do t'i bashkangjitesh se do t'rritësh fëmit, do t'i edukosh, do t'i bësh me shkollë. E në këte mosh, është shumë delikate, më qofë se ti që donë, dhe shkatrohesh, ke shkatru, jo vetëm vetën tënde. Sa ato prinder që t'rritën, moralisht duhet t'i kthesh borgjin. Më qofë se ato kanë shku 60, 65, po shkojnë 70, ato të kanë rritë ty, edhe ti me dashamirësi, duke të buqu zemra me dashurit t'ja kthesh atyre. Përveç që ti puthësh duart, edhe para se ti japësh atyre mirësi, mos i jep as kujt tjetër, as grus, as fëmis. Në qofë se po flasim drejt,
flasim drejt, ne nuk na takon mos me fol vetë se drejt. Ka mas madhi Zot që na dhuroi jetën, edhe ai na dhuroi dhe nanë e bab, nuk ka më mas Zotit vim prindrit. Qofse ke të ardhura, ai sa ke, fillo me nanë me bab. S'ta hum Zoti kur. Pastaj ke amanetin bashorte, fëmi, vlla, motër. Ta bo Zoti marë dhe më shumë se kaq, ke fis. Ke komshi. Pra, dhurimi fillon nga ato që janë më të afërmit. Kështu ndërtohet shoqëria. Pastaj, ta ka bo Zoti dhe më mbarë. Janë gjithë mirë këto. Atëherë, hajde shikojmë dhe fukarajnë kudo që tjetë. Hajde ta ndihmojmë jetimin kudo që tjetë. Por fillon me njerëzit e afërt. Dhe nuk harrohet asnjëherë, asnjë s'del dot para atyne, është baba dhe nana. Prandaj shkove 35, shkove 40. Mos lejo veten më ke bigjozi. Zot na ruaj pastaj ta kesh mendjen për pasionet që të shkatrojnë. Sepse ka një grumbull të madh njerëzish që po hapin syt ku je ti se ti je tani shtylla e moshës. Ato fëmijë që ti po i veson sot, ato do jenë me ty kur të shkosh me një moshë më të thyer nëse ke jetën e gjatë. Në qovë se ti në atë moshë që donë, si e në regullë, s'punon, i donë mas pasioneve, gjërave të këshia, atëherë nanës e babës i ke unë hakë. Atëherë i martu, po i nëzitu, se ti s'po jep për kraje bashortes edhe fëmive. E vla, e motor, e njerëzit, e afrët. Kështu që njerëzit mesatar e sipër nuk i bëjnë këto gabime. E këto, Zoti është shpërbleft, edhe këto njerëz që bashkan gjitën pasaj në mision, sepse ne i themi, fillojnë i gjithmonë këtë afrim dhe më të afrim, pastaj do të shofim edhe fukarajnë, edhe jetimin, e imagino të aboj çdo njeri që të filloj këtë afrimit, as i fis, as i familje, nuk do vuj më pasha Zotin, se çdo fis, se çdo familje e ka në një që është në gjendje të mirë. Ja, thënë kjo, po të një gjosha me shumë vërejtje edhe direkt punën fantazia, po du me lidhë i qikë edhe me motrat dhe me vlezërit që janë këtu. Në dëgjoje me vërejtja, po me vëmëndje, se janë dy termat të ndryshëm. Êshtë njëjta gjë. Me vërejtja është që... Me, jo, me vërejtja është që... Po vërejtje, se po ti do të bëja vërejtjen, okay. Por ne këshu e kena. Dhe me vëmëndje është sinonim. Jo, edhe në Shqip vërej është... Me vërejtje. Dakor. Dëgjoj me kujdes, ose shukoj me vëmëndje. Edhe vërejtje ti pranojmë, ma. Po, isha duke kalu, dvuna, reu, nara, dhe po dëgjoje me vëmëndje. Dëshur publik, motra vlezër, ma mirë, po rëndom, në olin sprova në jetë, ka dhe nga ata të cilët nuk i ka pri marë jeta. Edhe nuk i kanë mundësit ekonomike realisht, edhe që ku mundohen marrin borgjë. Po ka dhe nga ata që marrin borgjin për me kry, si me thanë, edhe diçka që shkon për te i asaj nevojave bazike. Edhe ka nga ata të cilët jo kanë pi langu në fakt, edhe as jep ma kush borgjë, edhe bilet thonë në herë në rrugë, kujdes mos jep këti se kë nuk ta këthen borgjin. Kurse ne na ka në rrugë Zoti, ne s'po kërkojmë as borgjë, po ne po kërkojmë e po na japin dhe din që si këthehen mrapa, por i shofin që i këthehen këtu në përmjet ekranit, duku shëru sy, skolioza, duku nërtu shpije, tjere tjere. Kësa i themun të mamë me të në rrugë Zoti, se realisht është një knajsi. Lexoj mesazhet këtu dhe njerëzit japin po qim kështu pa teklif. Japin sepse din që ai 100 euro, ai 50 euro për kthehet vepër të mirë. Po kemi dhat nanin. Ne po të ndjejmë me vërejtje. Po. Besoj kemi qenë, nuk e dia ke qenë flumës atë erësit, po besoj e ke parë, është vëlla jon që kemi organizuar edhe një emision shqiptarët për shqiptarët nga flumësi i Zvicrës. Flumësi është një provinë Zvicër, një perlë, si që i ka Zvicër, akshu shumë e bukur, dhe ne kemi qenë, kemi bërë... Afrohet me thumanën, apo? Aty me thumanën. Dhe Adnani i dhuron për këte fëmijë të vogël 500 franga. A, Zoti është përbleft. Zoti është përbleft. Të shi, do ma gjenë shkut prefix. Plus 352. Në i Finland duhet jetë. Jo. Belgjik. Kjo është pas bërthyshme, 3-5-2 s'kemi pas. Nuk po e lodhë, është Luxemburgu. Luxemburgu. Sepse unë e shok mësi, për ka shkrujt, Elvis jam nga Luxemburgu, dhe sa sunë s'do e gjeja, t'jemi ndershëm.
Mi mbrëma thot, sa po dërgova 100 euro për voglushin e vogël, Zoti e shëroft sa më shpejt. Tash të lutem mos na kërkoni të hapim numrin në Luksemburg. Se kemi të vështirë. Por që zemra na bëhet mal realist sepse arrim kuptojmë se përveç se që dhurojnë, nga kudo na ndjekin. Edhe nga ajo. Po ndoshta nga Luksemburgu jo, po bëjmë një për Beneluxin, për tre vendet, Belgjikë, Holland, Luksemburg. Ai ka me një me atë prefiks për shtatë dhe e thot vet. Ndërko, kam... GoFundMe është rritur po? 15.399 dolar. Mirë është. Sa i vjen? Në, me, me 20 që? Nga 20.000 euro i bje, në mësën, më shumë se një e katërta. Pa tjetër. I bje me kështu me presje dhjetore, po tani nuk po më punore e makina logaritës. Një mesazh nga Anglia, një mesazh prekës në fakt, thot, ky është një person që ka dhuru gjithmonë në fondacionin tuaj, është besimtar, e tani nuk jeton më. Por ne, familjarët, mundohemi të jemi në rrugën e ti, sa të kemi mundësi. Në inshallah nuk gaboj, por ndoshta duke qenë se shoqërohet, mund të jetë ky person i cili është në foto me mua, gjithsesi, personi i cili ka qenë gjithmonë dhurues, Zoti ja pas pranua dhe ja ndriçof shpirtin atje ku e ka. Amin. Si drejtë, unë kam shumë mesaje për i është vërtetës. Unë kam i qikë ma pak, kështu që... Se se akoma regjia nuk e kështë punuar numrin tjetër, kështu që do të i ledzoj unë. Jo, se të është i duhet me nga të smuj qikë regjin. Zotit të ruajt... E dipë se se rrisin numrin. Po. E ka shku nafta shtreta dhe kanë... A dhe përshëndeti i nderuar Elvis. Jeni një stafi mrekullueshëm, Zoti ju ndihmoft për kontributin që po bëni ju dhe stafi juaj. Jom Agim Mustafa, nga ZHCH. Zyri duhet jetë, vis, besoj, plus 21, sipër. Zyri. Presheva, Presheva që ti ke maq... Zoti i rujt. Merak, lusim Zotin që ta shërojë voglushin e vogël, sepse edhe unë kom dy nipa dhe dy mesa. Andaj ndihma jonë është 200 franga. Të honën do t'i keni të hollat në konto. Të honën? Zot, të honën, dhe, po. Nga Presheva që fletë si Tiranës, kështu i vjen? Jo, s'ka lidhe, ajo është gegnishtja, dhe më thanë. Nga si i për derin lumin shkumbin, e ka për gegnishtja. Okay. Mirëmbrëma, thot, prap, mirëmbrëma, Elvis. Dhe stafi juaj, jam Sehar Krasniqin nga Zvicra. I dhuroj 200 franga për këtë voglush, i dëshiroj shëndet dhe të mirë. Nga 200 franga direkt dhe mos t'i në hak. Pak më përpara, këtu kishim nga Gim Mustafa, ka dërguar edhe një foto nga dy nipat e ti, se përderisa i dërgojnë, se mos t'i bëjmë publike, kur kemi qenë në edicionet e kaluara, bënim një farë konkursi, nëse mund që e ashtu, ku i takojnë fëmijët e vegjël më interesant, se të bukur janë gjithë me veshjet më interesante. Foto fëmijësh në nëmbrin gjithmonë, e njëra më e bukur se tjetra, kështu që. Mashallah. Mirëmbrëma Zoti juaj që ndihmoni njerëzit. Jemi familja Kujtim Hoxhës nga Tirana. Dua të dërgoj 50.000 lekë për Angjëllin e vogël të hënën. Zoti ja u shpërbleft. Po vis. Kemi një gjë sepse edhe ne kur mundohemi të ndërtojmë misionin, ai është stres vete, cilat raste të paraqesim, sa do ta për sa kohë do ta bëjmë misionin, sa energji kemi për ta përballuar, ka një sër ngjarje që vin, hallet që ballafaqohemi, kush është pastaj më prioritari. Kemi pasi nën, fakt që i nën që duhet ta shohim gjithë tani. I nën e cila nuk ka kohë. Nën me fëmijë të vogël, nën e cila ka një smundje që Zoti na ruaj të gjithëve nga ajo. Që njëri është i rrezikuar nga kanceri, trupi vet, trupi njëriut, thënë mjekët, prodhon çdo ditë mira ose ndoshta i pjesë e trupave miliona qeliza që mund të injektoj njëriun me smundjen e kancerit. Trupin që e ka kriju i madhi Zot për sot si largon ato,
dhe kanceri s'mund ta prekë dot dhe kjo ndodh me të përgjithshmen e botës, se Zoti e ka kriju trupin e njeriu të përsos, funksionon perfekt. Që ato që kanë probleme, anomali, ajo i godet, edhe është smundje që shumë raste është fatale. Në disa raste, shqyrë Zotit shpëtojnë. Gjithsesi, kjo nën s'ka shumë kohë. Situata është shumë e vështirë, dhe ne thamë do të ndajmë me njëri tjetrin, e ishala do bojmë i sebeb që kjo nën të ketë jetë. Kjo pse ka gati regjijat në shpalosi, edhe ta shikojmë. Unë jam Jonida Çekrezi, jam 25 vjeç, jetoj me burrin, me vjerin dhe vjerën, kam dhe një djalë të vogël 3 vjeçar. Jetoj në Elbasani në fshatin Gjergjan. Kisha dhimbje stomaku, bëra trajtim për stomakun, nuk më doli që kisha stomak. Më çua në Tiranë, bëra skanë rezonancë dhe më doli që kisha tumor në mëlçi. Jam ndier vërtet shumë keq, nuk e kam pritur që do kisha tumor në mëlçi. Por, nuk kam që të bëj. Është shumë e vështirë. Unë kam 3 vjetë që bëvaj me këtë gjë. Kam 3 vjetë, por nuk më nëzirëshin asni. Një gjë dhe papritë. Që të mendim, nuk të vëllu. Shumë e trishtueshme. Shumë e rëndë, shumë e vështirë edhe për jetën e nusës. Kur dekën e dia se do vinte për me, jo për fëmijët. Kur. Nuk e di. Thoj me veten time, më mirë të vike unë se sa ke fëmijët. Për moshën që ka shumë e që ti ndodhe këtë gjë. Kam shumë dhimbje ndonjëherë, dhe kam gjatë kohës që kam dhimbje, nuk merrem ndonjëherë dhe me frym. Ja, ka prek të gjithë pjesën e majtë mëlçisë edhe ingurson dhe stomaku. Është rrezikshme, sepse është për masat mëdhaja dhe ka, mund, për momentin një ka shtyrë stomakun, ja ka ngurcuar, dhe ajo vjen, sa vjen edhe zmadhohet. Pavarësisht rrezikut, ajo duhet të heqë, sa më parë. Sepse vjen duke u zmadhuar. Pastaj pasoja dihen. Dhe ku mund të arroj. Dhe ajo nuk di shumë gjëra. Po, nuk mund t'ja shfaqim të atë, ishte gjë. Ka rrezik shumë për jetën. Kam shumë frikë se mund t'i ndodhet në ndonjë gjë. Mjekët më kanë thënë që duhet ta kryesh operacionin sa më shpejt. Në të kundërt, ajo që kam do rritet akoma më shumë. Edhe do kesh dhimbje më shumë, edhe stomaku do të ngushtohet fare, nuk do kesh mundësi fare të ushqesh. Kam shumë frikë edhe gjatë kohës që them të hyj në operacion. Nuk e di si do dal. Nuk e di a doja dal apo jo. Më kanë thënë që është një operacion i rrezikshëm, se është formuar një masë shumë e madhe. Edhe më thonë që është shumë e rrezikshme për ta bërë si operacion. Unë kam gjithë jetën me dhe në mëllë që dhe tremë. Pjesë e jetës. Po, frigo, është. Përdesë dhe operacionin, kanë thënë që nuk është i letë. Frigo është. Unë e vuaj më shumë në vetëmi. Kur jam vetëm e vuaj shumë. Sepse vras menjen. Gjatë kohës që më ka të rëguar burri, që operacioni shkon shumë lek, nuk e kam pritur. Edhe me ndoj them, nuk e dija doja dalë. Po, nuk e dija, do i fletë këto lek që ta bëja të operacion.
operacioni mund të kryhet në një spital në Tiranë. Edhe na kanë thënë që kushton 20.000 euro. Neve vetë nuk kemi mundësi, aq shumë, aq të madhe, ta kryjmë operacionin. Ka 100.000 lekë rrogë që unë marrë, që do bënë marrë para. Ska mundësi që ta përballoj. Kam shumë frikë në qofë se zbëhet operacionin. Dhe e qoja në kopësh, dhe e qoja në shkollë, dhe shifja kur të rritësh. Dhe e që jeta ka të papritura, ka shumë sfida. Në lutëm nga zemra të gjithë shqiptarët ku do që ndodhe të Ervis Nacës, të në ndimojnë sa do pak, që të shpëtoj një nën të re. I lutëm gjithë shqiptarët të në ndimojnë që unë të vazhdoj jetën dhe mos e më basë. Njëri unë e zemrës edhe nana në djallitin. Një lodhëm shumë, në ndimani. Fokësi më të mathe kam kiqoni, asë për në tjetër. Po të isha me fejtëm, asë e ndodhë që ndodhë. Edhe nda i lutëm të gjithë shqiptarëve të emisionit për shqiptarë që të më ndimojnë. Nuk duha ta leje tip qune. Në fakt, dëgjuam një thirrje të një nëne që nuk lutet për veten e saj. Do të jetoj që të shoh fëmijën e saj të rritet. Po të ishte për mua, nuk e dua jetën, po e dua për djalin tim. Thirrja një bashkëshorti që do që të mos humbas bashkëshorten dhe nënën e fëmijës së vet. E dhimbshme. Jo, edhe ajo shumë e re vet për të thonë 25 vjeçare, edhe sigurt mos kishte fëmijë. Është e re vet për të thonë atë fjalë që thon. Kuptohet kur njeriu ka fëmijë i bëhet dhe më dhimbshme ndarja nga jeta kësaj bote, edhe vdekja është bërë kaq e rëndë sepse jeta është kaq e shtrenjtë. Sepse ligjit kundër të nxjerrën pa vlerën e diçkaje, dhe jeta është aq e bukur, prandaj edhe aq problem është vdekja. Për shkak se ka skalit Zoti tek njeriu dëshirën për përjetësi dhe shpirtin faktësh i tillë. Prandaj asnjë njeri nuk përveç njerëzve shumë devotshëm apo profet që e kanë pasur pa problem që të largohen nga kjo botë. Të gjithë njerëzit e tjerë, edhe ato me gradat larta, gjithmonë vdekjen e kanë pasur problem. Për shkak se jeta është e bukur dhe shpirti e shijon dhe është gjithmonë i ri dhe i pavdekshëm dhe është një lloj tyzimi midis trupit dhe shpirtit. Dhe asnjë njeri përveç atyre gjigantëve që përmenda. Dhe ajo nën që e thotë atë fjalë ka dhënë anën figurative brenda. Sepse ajo shumë e re vet, 25 vjeç, apo jo si ç'a mund thuash që unë jetoj për fëmijë, ajo nuk është 100 vjeç. Po llogarisim 1/3 a jetës, ajo ka kalu vetëm 1/3 e jetës saj. Edhe si që thot edhe visi të mënë, bje në një shpi si kur dhe të rënuar nga ato që i kemi marrë nga shpia e vjetër, duke rënë brënda kina qumë shpi të re. Besoj që gjithë se cili ka një nostalgji për atë që ka lënë, sepse ka ca kujtime aty, do zdo. Përfitur atë ashtë ti ke malë për një shpi që e letë vjetër, si s'pas ke një nostalgji, me ndonë që po le një jetë, po ku do shkoj dhe nuk e di dhe ku shkon. Kështu që raset tila ne kemi jo pak, por
duke pas parasysh që është një rast i përbër, ka edhe një fëmijë të vogël, janë një çift në një moshë të re, i shohë që është 27 vjeç, sepse unë i kam shkruar ke raste shëndetësore aty. Aq më tepër që edhe mjekët marrin përsi për të bënë ndërhyrjen. Po. Këtë rast fondacioni s'mund ta anashkaloj. Po. Por si se raste ka shumë. Në fakt është një rast që nuk pret, edhe rasti i Jonidës për cilën po flasim një javë kohë, pra nuk janë shumë ditë që ajo limite. Kjo që nga arsyet që ne e morëm për emisionin e sotëm, unë do t'i thoja të gjithëve atyre që na ndjekin, mos të kaloj asnjë ditë vetë se t'i lutën Zotit për shëndet. Problemin e shëndetit e kuptojmë vetëm kur smoremi. Një njeri e ka pyetur profetin Muhammed 3 herë. Tha, më këshillot, çfarë të lutem? I tha, lutu për shëndet. Pa ishte me shëndet, dhe kur e ke diçka, nuk e vlerëson. Dhe tha, po më thuj gjë tjetër, tha, lutju Zotit për shëndet. Dhe tre herë i ka dhënë të njëjtin sugjerim. Dhe ne duhet jemi të mençur, të lutemi për shëndet çdo ditë, që Zotit na e pranojë dhe të jetojmë me shëndet. Sepse kur humb shëndeti, gjitha tjerat janë pa vlerë. Kushdo nga ne ka ëndra, sepse kështu është kriju njeriu, po të shkosh ke doktori, edhe shumë njerëz e kanë shumë problem të shkojnë. Ka njerëz që pranojnë të vdesin në shtëpi dhe nuk shkojnë ke doktori. Më mirë mos e di se çfarë. As për analiza, as për gjë, por nuk është gjë e mirë. Kjo botë nuk është parajs. Duhet gjem forcë edhe për atë që se pëlqejmë. Jo vetëm ju, asun, askush në botë nuk shkoj ke doktori edhe me bërë analizat për qef. Ose të shkoj me kënaqësi, sot kam analizat, asnjë se bën. Ka gjëra në jetë që janë përgjegjësi, duhen bërë. Sepse edhe në qoftë se kemi ndonjë problem, kapet në kohë. Kjo është kulturë. Dhe është t'i japësh forcë vetes, t'i jesh i fortë. Ka shumë njerëz që kanë fobi, dhe është pjesë e natyrës njerëzore. Dhe i lutemi Zotit dhe për gjithë ato që sot dhurojnë dhe për gjithë ato që na dëgjojnë, Zotit na japi shëndet plot. Amin. Sepse është dhurata e jashtëzakonshme që ato ditë tjetër që ti kemi, deri ku ti kemi me shëndet. E dyta, duhet ta heqim konceptin për një njerëz që shkon 70, shkon 80. Dhe ja ka bërë Zotit 90 vjeç. Ne themi i ka mush ditët e veta, nuk është mirë me thonë kështu. Ai di pse? Ai është 90 vjeç ose ajo është 90 vjeç, asaj i duket vetja 20. Kështu e ka bëj madhi Zot këtë punë. Prandaj ti s'ke shkuar 90 dhe kujton se ai ka mbush ditë të veta. Si ka mbush ditë të veta askush? Jeta është gjithmonë e shtrenjtë, shpirti gjithmonë është i ri. Prandaj asnjëherë s'ngopemi me jetë. Mos thoni është 90 vjeç tani prap akoma gjallë Zot na ruaj. Nuk duhet bëj sepse në qofë se ta bon Zoti rrisë me shku, të ta shovër që 90, po të kthesh kokën brava, thu, sa kam jetu, 2 dita po një javë. Ja ne që jemi këtu prezent, sonë dhe vetëm për i qas me no, fragment sekondi duket. Vetëm e tashmja, kjo emision, këte po përjetojmë. Kalon kjo, duket si ëndër. Të ardhmen nuk e dim, prandaj njëri u s'ngobet në jetë kur. Shalla kemi jetë në gjatë, me veprat mira dhe me shëndet plot. Kjo është lutja. Lutja që duhet me abot madhët Zot. Kjo nën, nga sikleti, thot, me që kam fëmin, po më mirë të kisha vdek vetë, nuk është gjojë mirë me e thonë, neve do t'i gjendemi asaj afër. Do t'i gjendemi dhe do t'ja mundësojmë që ajo ty në operacion, edhe pasaj duhet t'a shikojmë, t'a vizitojmë, apo e nejta bashkë me Merin e me Fatmën, të shkoni, edhe ajo, ne nuk themi, prej fëmijës, po themi prej nënës vetë, këtë jetë në gjatë, ta shijoj jetën, sepse jeta kur e ke shpirtin e mirë, është shumë e bukur. Megjithëse nga herë njerëzit e këqij ta prishin, po ato duhet me harru, duhet me vazhdu në atë rrugën autostradën e shpirtit mirë, me vazhdu me jetu, sepse jo të gjithë janë njësoj të mirë, por që kur e ke shpirtin e mirë, Zoti s'ta bën atë të keq kur, edhe me oscilacionet e veta, jeta është e bukur. Kështu që inshallah do t'ja dalim edhe për këtë nën. Apo jo si, dëshirën e kemi që ajo futet në operacion, edhe pasaj të shërohet. Kushdo që do bëhet pjesë bashkë me ne për dhuru, e ka begatu shpirtin e vetë, e ishala Zoti i jep shëndet të plot. Kemi mesaje, me thonë drejten, janë goxha. Neve nuk do të vënohemi më, që ose mundet do të pak GoFundMe-in, po, pa tjetër. Jeshtë si informacion ku jemi, se me të shikoj në mënyrë graduale, po shkon rreth
16.374 dolarë. Mënyrë graduale, po shkon. Unë kam i borgjë për mesajët që më shinarë më për pare dhe nuk për voglushin e vogël, thot mi mbrëma të gjithë në studio, sa për i dërgove 100 franga. Për voglushin e vogël, zoti e shërof sa më shpejt. Dhe zoti ju shpërblef që të gjithëve, familia Kaloshit 21 në Zvicër. Kam një mesaj 24 dhe shikoj që ka dërguar 50 pound. Zoti gjithësi sot e shërof bebin e vogël dhe gjithë të sëmurit Petriti. Një tjetër mesaj më vjen nga Shqipëria. Thot, ju kam shkruajtur dhe do doja të më përgjigjeshit. Ka shkruajt mesaj më si i për, po unë se pas kam parë dhe tani po e shikoj. Ka raste që disa për mesajëve jo gjithmonë i shikoj, mos e nga telefonatat jo gjithmonë kemi mundësi të përgjigjemi. Jam Klodiana Mustava, thot, nga Saranda, dhe desha të dërgoj lekët e zekatit. Është pytje që nuk e dija ka të boj me emisionin, apo është pytje që ka ardhë jashtë emisionit. Kemi mesaje nga po, Italia. Vis po përfitoj. Po. Po përfitoj. Ja. 3 yjet vegjel. Po. E thot, për shëndetje të nderuar, shpresoj që voglushit qërohet sa më shpejt, sa po dërgoj 100 euro, ju përshëndes Kushtrim Begaj. Dhe më thanë janë, vazhdojnë donacionet, sot i shpërblef, sepse e është voglushit gjithve tashma. Nga Italia, jam Emilian Lulja, nga Italia, doja dhuroja 100 euro për fëmijën e vogël, si mund t'i dërgoj zoti e shëroft, aktualisht dhe sa t'apim numrin e logaris, në Shqipëri direkte, në bankën Credins, ose në Gjermani, ose në Zvicër, ku ta kesh më t'let edhe që nuk pagun taksa. Prap jemi në Itali, dua thot t'i nis 100 euro për zemrën e vogël. Jam nga Italia, po ku mundem t'i nis? Pa një ojta pytje. Sot i shpërblef, edhe këtu t'bjen në sy që neve duhet t'a plotësojmë këtë kusht që kam lezri dhe motrat që janë në Itali. Po, ata në shkruen se dim që i mbajmë premtimet, prandaj. Ka diskutim dhe sezonin që vjet do më përpiqemi që... Kjo të regon me këto dy mesajë, dhe më thonë që vazhdojnë në ndjekin, sepse ka bërë dhurimin për voglushin, dhe vazhdojnë, pra nuk thot, ama unë e kryua detyrën time, si man, e bëra një dhurim. Mi mbrëma Elvis, për voglushin e voglu dhuroj 50.000 lek, zoti shëroft. Sa më shpet, me respekt për ju dhe stafin tuaj, zoti u bekoft. S'po e them emrin, do e them në fund, dhe thot, ditën e hën do i dërgoj në Credins Bank. Këto dy mesaje janë në ora 23.05. Pastaj 23.35, edhe për nanën me tumor, thot, në mërqi dhuroj 50.000 lek dhe zoti e shëroft. Është korap perati. Korap perati nga Gjermania. Zoti është për bleft. Përshëndetje vllai Elvis, sot 50 euro i dërgoj nga Istogu, Kosovë, familja Brahimaj, edhe ka dërguar edhe transfertën e cila është bërë në Kosovë, pra numrin e llogarisë edhe në Fondacionin Shqiptar për Shqiptarët që kemi në Kosovë. Kjo ishte thjesht për transparencë. Përshëndetje Elvis, 100 euro për voglushin e vogël, shërim sa më të shpejt, Velia e Sulejmani nga Vjena, pagesa bëhet të hënën në konto numrin e Gjermanisë. Po, Austria e ka më të letë, për shkak se Austria me Gjermanin ecin në një linjë. Jam Selimi nga Sruga, për desha t'i lëshoj edhe 100 euro për shpirtin e prinderve, me njetin për bebin e vogël. Sot i shala e shërof të hënën do t'i dërgoj 29 Gjermania. Gjermania, Zvicra, Italia, Austria, Anglia, janë nga shtetet më... Potencialisht shqiptarë që dhurojnë një shme që... Më tepër. Ja, sërish kam plus 21 Zvicra, po që a zotit qoftë me ju, familja nga Zvicra, thot, nuk e të regon asë emrë, nësë mbi emrë, dëshirojmë t'i dërgojmë 250 franga, për këtë voglushin, dëshirojmë shërim plot. Mos harrojmë që franga është më lartë se sa jemi euroja, kështu që 250 franga i bje. Jemi familja Lusha, jetoj në Itali, dhuroj 100 euro në Lunedi. Pra prap Italia, ja përsëri Anglia, në mbrëma Elvis, jam Trashëgimi, sa po i dërgova 100
pound për bebën e vogël, inshallah Zoti e shëron, bashkë me të edhe transferta. Kjo lezimi mesajëve është edhe për të treguar shqiptarët e mirë që dhurojnë, po është edhe i shpresë për familjarët që shikojnë emisionin, sepse ato e shikojnë që shuma po shkon atje ku duhet, dhe inshallah do të realizohet. Mirëmbrëma, Zoti Elvis, sa po dërguam 100 euro për djalin e vogël, jemi nga Struga, jetojmë në Gjermani, me respekt familja Mustafaj. Zvicra, i dhuron bebit vogël 500 franga, Zoti e shërof sa më shpejt. Ndërkohë kemi një mesazh nga Astrid Kërkuti, që ka dhuruar 300 dollar. I përhershmi. Po. Thot, 300 dollar për njerëzit në nevojë. Zoti i shëroft të gjithë të sëmurët. Amin. Astrid na ke trashëguar duket. Ose zakonisht Astridi na shkruan neve, po këtë rast ka dashur na shqetësojë se ka shkruar, dhe akoma se kemi pa mesazhin. Me shumë mundësi. I shqiptarëve, i mik i emisionit gjithmonë dhuron. Është ka ato shqiptarët e ndershëm edhe të mirë që bën dy punë, është në Amerikë. Mu më ka bo përshtypje shumë, vitë sa mishë nga Amerika, edhe ishin mikë ma Astridit, dhe pasaj folëm edhe me kamera, kur më bëllë kamera, më thanë, është djali jashtë zakonshëm. I thash, nuk kam pas mundësi të hynë detaje me qëfar merët, nga shumat që ipte, mendova që duhet jetë në i biznesmen. Jo, më thanë, a i thanë, është punëtori madhë. Maro punën e parë, shko punon punën e dytë. Nga djersa në djersë, nga gjaku në gjakë, nga angazhimi në angazhim. Se shtete se Amerika, Zvicra, Gjermania, deri diku Italia, Austria, Anglia, japin shansë për atë që është energjike dhe ka vullnet, ka mundësi të punohet edhe njeriu të rrisit mirat materiale. Pra është ideal i shkëlqyshëm që punon me djerës, po si arron shqiptarët e vetë, Zoti është përbleft Astridit. Astrid. Përshëndetje, Zoti Elvis. Po këto e një kush është? Këto dy ana shinjof, ato dy mes. Duhet jetë sezoni parë, vise? Po. Po. Ashtu duke. Ishte pak, ajo është për tërmetin, besoj, ajo është Adnani. Jo, nuk është për tërmetin. Apo është studio e vjetër, fare. Adnani që dhuroj 500 franga në Flumës të Zvicrës, bashkë me miqtë kanë dhuru një shpi, biles në Berat. I bërë thirrje regjisë? Po, kanë dhuru një shpi shumë të mirë, ato fëmijë asaj shpi në Berat, më kujtohet, kemi shkuar atje me miqë, me shokë, edhe ka qenë një gjosh këllqyshme që është borë. Dhe plus, veprat njëra që janë borë pasaj, edhe ne kur qemë që bëmë emisioni shqiptarët për shqiptarët, Nani është nga miqët e Zvicrës, edhe ishala Zoti gjithmonë vazhdojmë edhe jemi në rrugë të mbarë. Regjia gjithmonë një hapë parë nesh. Në ka dishmëri, po po. Po mirë, këtë të shqipo edhe një ideun, kur mund bëtë një turne? Mini turne mund të shqipo për të shku për t'i taku këto shqiptarë, se në Zvicër ne kemi qenë edhe në Hamburg. Ne u shkëputëm për Covidit. Për të taku vlezër dhe motra, sidomos ata që dhurojnë. Pa tjetër. Për t'i, si më thanë, për t'i taku, për t'a bërë prekshme atë mirë njëvejnë, atë falendrejimin. Që ose donë drejt, ne në Zvicër s'do shkojmë për shqiptarët për shqiptarët. Në Zvicër do shkojmë për ligjeratat të nxehtat teologjike për të shpjegu kush është ai madhi Zot. Aty. Është e çuditshme, matematika është alfabeti me cilin Zoti e shkroi universin, thot Galileo Galilei, një nga shkencëtarët e mëdhej që ka jetuar para 5-6 shekujve. Kur kemi shkuar në fillim Zvicër, Gjermani, Austri e me radhë, s'kishim fondacion fare. E unë kam shku për ligjeratë. Dhe zemrat atyre vlezër dhe motra janë ngret peshë nga kjo gjë. Janë ngret peshë nga konceptet që babai dhe nëna si djeli dhe ana. Se s'ka pas fondacion, asun se kam pas i den. Thel, në qofë se doni të adini, si kam pas qe farë, as fondacionet, as shoqatat. Leje jerë që kur mendova me hap,
Po ti ishte se da e kishte emrin shoqaz do e hapsha hiç se si mu duk te fjala shoqaz, si gjë, kështu që kan nam shumë të mirë në fakt shoqata, ende kan nam të mirë për hapsha kur erdhi fondacioni ishte i çik më i ëmbël. Po kur atje ne nuk kemi fol për këtë gjëra, ka qenë biseda për besimin e Zotit dhe shpirtërore për rinin, për të arsimuar, për të shkuar gjithmonë e më përmbar në jetën e kësaj bote sa ditë na ka dhënë Zoti. Dhe kanë qenë shumë e shumë, të kujtohet në Zvicër, si 5.000 vetë kanë qenë, 6.000 vetë në atë fushën e okejit që ishte, dhe këshu kanë qenë, këshu filloj. Pasaj ato në kërkonin vetë, se sap një qëndër kulturore, se sap një fondacion, pse nuk bojni sebeb, kemi dëgju që ka halë, ka probleme, dhe ka arë shumë natyrshëm. Pashat madhin Zotë, së mga gënyu në njërë vetja, që të shifshem pasyur më gjesë, se nuk e trathoj kolaj vetën, edhe të soja më duket se më profilin gjaj pak nën Terezës. Se ka dhe që e bëjnë, a? Ka dhe që se mëndja i kokër gruri, thojnë është. Dhe shkodranët ka një shprejët bukur, më sëpë dhe t'jen qef. Pra ne më në muafër, ke prasë që të kërtoj. Kam i shprejë dhe them, dëshirën për shpjegu, kush është Zoti e kam pas ju i vogël. Ba mirësin në edha dhurati madhi Zot. Shku kanë qenë dhe kam bindje këte se nuk është se kam pas prindrit miliarder dhe mamësun që i pjesë dhe ndash. Ne kemi qenë familje thjeshta dhe jemi. Kurse besimin e Zoti, unë kam kultivu që 13, 14, 15, 16 vjeç, dhe te kam pas pasionin më të madh jetës dhe për këte kam shkuar në këto vende që sot bëjnë gjithë të punë të madhe. Pa e mendu, po pasha Zotin as i fragment sekondi, as fondacion, as gjë. Se nuk e disha realitetin se që ndodhë të atje. Thjesht, kur u hapën Facebooku e këto, ato më njohën, më ftun dhe shkuam, se du të dalë ke që the. Dhe pasaj, kemi shkuar për këtë qëllim. Shqiptarët e Maqedonisë, natyrë shumë pasaj. Shumë më përpara. Po, pasaj shkuam Kosovë, Maqedoni, po atje shkuam pak më vonë, dhe erdi çdo gjë shumë natyrshëm, pa u pam profil si nën Tereza, kur s'ka ndodhur kjo? Se është batut. Po nën Tereza tregoi që shqiptarët e kanë ngen dhurimin dhe bamirësin. Pra nuk ka si gjë të rastishme. Njerëzit që kanë besu Zotin dhe njerëzit që quen shqiptar, ndërshekuj edhe me figurat e mëdhaja që kemi, edhe këshu do vazhdoj shqiptarët e trojve shqiptare, kush e ka emrin shqiptar, bashkë me atë vjen dhe bamirësia edhe dhurimi për atë që ka nevojë. Kjo është gjë e madhe shumë. Po shkojmë drejt fundit apo çfarë? Po. Nuk e di se sa vetave ngelet, po ju lexoj mesazhin, po. Neve tham që do ta lexojmë situatën. Tu vazhdojnë vin. Përshëndetje shumë juve dhe gjithë shqiptarëve nga Vjena, familja Nuza, sa i dërgova 150 euro për të tre rastet tëtë. Nga 50 euro, Zoti rujt veç vazhdojni nëse keni nevoj për hapi bankare në Austria mi gotëshëm. 24 orë, faleminderit. Zoti është për bleft, tash i gjithë dun që tjetë i hapur, si më thanë, logaria bankare në gjdo shetë, se realisht e shohin që ka prurje. Zoti është për bleft. Ndërko, GoFundMe ka mbërritur në shifrat e 16.939 dolar, pra pëthu e 17.000 dolar. Dhe persone që ka dhuruar më shumë është Kërqim Ahmeti me 2.500 dolar. Zoti është për bleft. E këshim lënë që do e mbyllim shpejt. Po eci edhe po mbushen afërsisht. Unë se kisha pa orën fare, në fakt. Afërsisht, po shkojnë 3 orë, edhe s'ka kuptim tjetë në të njëtën valë gjatësia si kur ishte për Ramazan apo për para. Kështu që si me shumë seriozitet po i shikon mesajet, por Zoti është për bleft qilëve atyre që kanë dhuru. Por në qovë se do t'i ledzojmë gjitha, minimumi ora 1 do në kapë. Normal. Kështu që... Ne i kemi stërvit dhe familjarët, në fakt, me të loj orarësh, kështu që nuk ka problem. Ka i gjë që ato që kanë ndërgu mesajet fare se kanë problem, për shkak se ne zakonisht s'kemi emision dhe i hedhim raset të cohen, pa u ditë absolutisht se kush i ka dërgu. Plus 27, kush ishte plus 27? Ishte Norvegjia. Norvegjia, po. Thot, për familjen e dytë, vëllasi drit, lutjet tona shkojnë për shërimet e dy familjeve dhe shumë zemra, me që ti nuk ke shumë, thot.
me që i ka ndërgu zemrat këtë visi. Dhe dhuroj 1250 NOK, që ishte njësia monetare në Norvegji. Do vazhdojmë me mesazhet. 120 euro konvertohet shuma. Po, zoti është përbleft. Më them për sonde, 3 orë janë mjaftushëm. Mjaftushëm. Kështu që vëllezër dhe motra të nderuara, qofshi të bekuar që të gjithë, fillojmë nga këtu ku jemi ne, ato që na ndjekin, ato që s'na ndjekin që janë shqiptarët tonë dashur, ja dhon zoti çdo të mirë. Këto dy raste që i hapëm, janë pak emergjente dhe urgjente, por unë kam shpresa që do t'ja dalim dhe javës që vjen do jemi me lajme të reja dhe shpresojmë të mira. Nga thellësia e zemrës, si të Eneida i falenderojmë gjithë shqiptarët që janë bashkë me ne dhe si në ëndër jemi bashkë për të ndihmuar ato që janë nevojë. Shalla i madhi Zot, ne që jemi në këtë rrugë, Zoti na dhën mirësi në familjet tona, na dhën shëndet dhe mbi të gjitha na mbuloft me të mirat e Tij, sa Ai është bujar dhe jo kopracë. Dhe shpresojmë të vazhdojmë kështu derisa shqiptarët të jenë me ne. Në kohën që shqiptarët nuk do jenë me ne, po e them këtë në klapa dhe në thonjza, ne do themi faleminderit Zot, të qofshim fal që na mundsove të bëjmë kaq të mira, pastaj me qëllimin e mirë dhe me niyetin e mirë do ta mbajmë zemër. Edhe çdo gjë do të jetë okay. Qofse në qofse, dhe me këtë e mbyll, duhet kuptoni një gjë, flas për ato që na ndjekin nëpërmjet ABC-s apo rrjeteve sociale. Bamirësi, afat gjatë, dhe mos ta kesh me sinqeritet nuk mund të ndodhë. Sepse është i punë aq e vështirë. Çdo çast duhet të jesh me hallet më të mëdha që ekzistojnë në këtë vend. Dhe ti jeton brenga. Dhe stres, dhe situata të vështira dhe lajme ngacmuese që vetëm kur e bën në emrin e të Madhit Zot. Dhe e ke kuptuar parimin e lartë që urdhëron Zoti që bëni vepra të mira. Vetëm kjo mund të na mbajë që të jemi afatgjatë, se në formë tjetër thu leje se kam jetën time, edhe Zoti bof mirë për ato që kanë nevojë se un po vazhdoj se s'po e përballoj dot. Kurse kur e ke të rënjosur konceptin që të shërosh, të bësh sebe për të shëruar një smur, të begaton i madhi Zot. Ta përkëdhelësh kokën e jetimit je beku, e jo më të japësh shtëpi të re. Ta ushqesh atë që ka nevojë për ushqim është një nga gradat më të larta të Kuranit famlart. Vetëm kur i ke rënjos këto, i përsërit, i lexon, i beson fuqishëm, vetëm kështu mund të jesh afatgjatë mbamirësi se un lloj tjetër është jashtëzakonisht e lodhshme dhe e pamundshme. Kush doj nga ju e mbyllim emisionin, kujt i doj shpirti? Nuk do të doja me shtua si gjënë tjetër. Kalim zonjës. Jo, unë për... Për vërtetës i takon, por andoj mbylli shkurta, gjata, me mesazhe, kjo është puna e Nidës pëstaj. Jo, në fakt, kur kryon këtë pauzat, është detyra ime që të mos t'i lë të jenë të gjata, po shpeshherë heshtja flet më shumë se fjala, kur fjalët janë në njërë pa kuptim. Me gjitha të si jo, me shim nga të smove të shi, se the, unë jam këtu për të mbulua të pauza dhe tje, nuk je për atë. 4 minuta i kemi me umbil 12 fix. Kuptoj, unë e kam thënë dhe herë tjera që është një emision ose emision në cilin ka shumë më tepër pesh vepra se sa fjala. Mos pretendojnë njerëzit edhe gjithë ato telespektatorë që në ndjekin dhe shqiptarët ku do që ndodhen që në ndjekin për gjë javë, që ne do nxjerrim dhe do superojmë vetë vetën nga java një javë dhe do nxjerrim perla. Ne aty sillemi, sepse fjalori, si më thanë, për bamirësin aq është, por ndryshojnë rastet, nuk ndryshojnë zgjidhjet, ndryshojnë hallet, por në fund kret janë shqiptarët ata që e thonë fjalën e tyre kur bëjnë bamirësi. Dhe gjithmonë më akuzon je çik lokalist. Bamirësi vjen me ba mirë. Ba mirë.
as bo, bo mirësi, as bë mirësi. Ki ishte për humor, për humor, se i du gjithë kudo që janë dhe mdun shumë, nuk ka lidhe me atë, si më thonë, lokalizmin, por realisht visi tha, edhe ata që në ndjekin, ata që së në ndjekin. Edhe ata që së në ndjekin ditën e shtunë, ose kur kemi misionin, në ndjekin gjatë gjithë javës, sepse derdhin kontributet e tyre të GoFundMe dhe në të gjitha platformat të cilat i ka ofru fondacioni. Pastaj, ajo që bëhet, që duket dhe ajo që zduket, ka peshen më të madhe. Shepar, du me kap 4 minutë që në të shë, si, ke parasysh se... Shepar, të folme më të bugur si Drit Bejlerit, kur mbyll thumana Xhamadani via via? Ishim bashkë në skenë, kënduam aty gjithë. Mbyllë me Xhamadanin. Jo, regjia, ku e ka? Regjia Xhamadanin e fundit të thumanës. E tronditi thumanën, e tronditi. Në qose ka regjia, kunda të herë po, sepse aty është... Qofse mundet regjia e mbyllim me Xhamadanin via via në qoftë të se. Në qoftë se jo... Mirë, rrim. Nuk mundemi sot regjia, nuk mund. E nisi shumë bukur. E çështje teknike. E nisi shumë bukur me himnin kombëtar. Çfarë thot regjia, lutem? Nuk mundemi për çështje teknike. Këtë herë na falni. Sot regjia. Po ne, në fakt regjia është totalisht okay se ne kërkum live. Ne kërkum këtu. Nuk qen ka çështje teknike. Nuk qen ka çështje teknike atëre, si zanin e ke? Si drejt. E këndoj dhe unë, po pa mbaru ka një gjithë se s'kam zë. Ne po themi, a i që e ka këtë gjë. Êshtë emocionuar, tani ta shojmë. Atëherë me Duart Rokitje. Êshtë e vërtej që regjia nuk e ka fundin. Po vazhdo. Apo po mbënë me kamerat fshetë. Sepse aty ka pas shumë më tepër, zëman, po e qujmë ambjent edhe... Po, është e vërtet. Po, mirë, ambjenti ka të boj pa tjetër, po. Tangeca. Himni kombëtar, që në duesh t'i vla, vetëm dhe. Kjo është bukra e direktes. Zakonisht, himni kombëtar është për t'hapë evente. Si dush t'i vla. Jo, me që do ngrieni dhe do ikni. Jo, a t'ju bëj vlaj atë valen e rrugës, valen e kryqëve. E ne da mbyllë se i humbi. Nuk ka më kupti. Herën tjetër. Atëherë, shqiptar, jeni gjithë shumë të mirë, ju duam shumë dhe të vazhdojmë të duam njëri tjetrin. Natë në mirë, shihemi të shtunën tjetër. Natë në mirë.